Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi takuar si çdo të premte në debat. Gjatë kësaj jave, 27 vjet më parë, ka vdekur Enver Hoxha dhe një pjesë e atyre që e përkujtojnë, sipas raportimeve të media, ka qenë pranë varrit të tij, por edhe familjar dhe njerëz të tjerë. Sigurisht mbetet për të diskutuar numri i atyre që vazhdojnë ta përkrahin ose jo diktatorin komunist. Por, kjo ngjarje ka përkuar me një ngjarje tjetër, me një zhvillim tjetër, shumë interesant, pasi ka të bëjë me botën e publicistikës, ka të bëjë me librat. Është botuar më së fundi libri i Liliana Hoxhës, Pushtimi i Brëndshëm. Është një libër i të rresë Enver Hoxhës, siç e përshkruan ajo në libër veten e saj. Por është nusja e djalit të dytë të Enver Hoxhës, siç e njohim të gjithë, edhe për shkak të vërmëtrisë së saj shumë të dëndur publicistike. Në këtë libër janë përmbledhur shkrimet, intervistat, analizat, komentet e saj në shtypin dhe në televizionin shqiptar, së bashku me bashortin, por me një punë të mirëfillt publicistike, me hyrje, me mbyllje të librit, por edhe me shënime që kanë pasur zhvillimet e ngjarjeve. Nëse lexoni këtë libër, do të kuptoni se kush është këndvështrimi i Liliana Hoxhës në lidhje me zhvillimet në Shqipëri nga viti 1972 të paktën dhe deri sot, por edhe për figurën e Enver Hoxhës, ndikimin që ai ka pasur në atë kohë, familja e tij, Ramiz Alia që e pasoi dhe kështu me radhë. Pa humbur kohë, siç mund ta keni kuptuar, e ftuara ime speciale për sonde është Liliana Hoxha. Mbrëmë, faleminderit, mirë se erdhe. Mbrëmë, mirë se ju gjeta, ju faleminderit juve personalisht. Falenderoj dhe stafin e Vision Plus, që e vërteta është bëndalim nga televizionet e tjera, se më ka përfilur duke më nderuar kështu, për të ardhur dhe për temat tjera sociale që nuk kanë të bëjnë me temën e ngusht e reja e Enver Hoxhës, me gjithë problemet e saj që shoqërojnë, me gjithë meskinitetet dhe paragjykimet e qëllimshme. Okay, unë thashë që të mërkurën, unë bushin 27 vjetë nga vdekja Enver Hoxhës, 11 prill 1985, të të mërkurë ishte 11 prilli i 2012-ës. Ju vazhdoni, shkoni, të gvari, i kryeni ritualit, ishit dhe këtë radhë? Sigurisht, isha sot në orën 12, është ora jonë që shkojmë, kur mendojmë që fluksi i njerëzve do jetë paksuar, dhe ne synojmë që të shkojmë në privatësinë tonë, se ashtu vemi e nderojmë baban tonë, dhe nuk duam të trazohemi me përfitimet e politikës, apo me trazimet e konjunkturat, që ndrojnë çdo vit, apo do më thënë, preferojmë të nderojmë privatisht dhe pa ekspansion në shoqëri. Vëtë redi qka të veçantë këtë radhë në raport me radhët e tjera? Unë jam gjithmonë e sinqertë, nuk mund të tambaj sinqeritetin tim për çdo rast. Kishte më pak lule. Më pak lule se herët e tjera. Si e shpjegoni ju? Ka nuk një shpjegim për ju? Nuk e di, shpjegim jo, nuk ka shpjegim. Mund tjetë thjesht të rastësi që njerëzit janë aq të vobekt, aq të vrar, aq të shtypur nga brengat e jetës, sa nuk kanë pasur jo vullnetin, po nga që jetojnë në kushtet e mbietesës, se zakonisht janë ata njerëz që shkojnë, janë nostalgjikët që shkojnë ke vari Enver Hoxhës, kanë qenë të pamundur për të vajtur kësaj radhe. Okej. Okay. Por më së shumti unë ju kam thirrur për librin tuaj. Sigurisht. Që është fryt i një pune të jashtëzakonshme, 10 vjeçare, dhe si një nikoqire e mirë, si ajo nikoqire që i shpëndajnë kalamajt niprit dhe mbesat nëpër botë për shkak të zhvillimit dhe hapjes së Shqipërisë, i mbledh në një truezë dhe i bën një gosti shumë të mirë. Dhe kjo gostia e ka titullin Pushtimi i Brëndshëm, por për gjithë ata që nuk kanë qenë dieni për botimin e librit, për detajet e saj dhe për të kuptuar pak më tepër se çfarë është ky libër, ne kemi përgatitur një insert të shkurtër, japim atë dhe fillojmë një bisedë.
Liliana Hoxha është padyshim një prej personazheve më të famshme të familjes Enver Hoxhës dhe njeriu i vetëm që gjatë dy dekadave të fundit ka pranuar të flasë hapur për jetën e familjeve që drejtuan Shqipërinë gjatë regjimit komunist. Të gjitha shkrimet dhe intervistat e saj, por edhe të bashkëshortit Sokolit, të botuara për gjatë viteve 2003-2012, vijnë tashmë në një libër me titullin Pushtimi i Brendshëm. Në rreth 600 faqe të këtij libri, nusja e djalit të dytë Enver Hoxhës, Liliana, sjell të vërtetën e saj për Nexhmie Hoxhën dhe Ramiz Alin. Në këtë libër mund të mësosh për vizitën e parë në shtëpinë e Hoxhave, takimin me Enver Nexhmie Hoxhën, marrëdhëniet që kishte me të dy, për respektin që ajo kishte ndaj vjerit të saj dhe akuzat e drejtpërdrejta ndaj Nexhmies dhe Ramiz Alis për izolimin e Shqipërisë, për vendimarrjet pa dijeni në ish diktatorit, nga viti 1972, kur Enver i pësoi faktin e parë e deri tek vdekja e tij në prillin e vitit 1985. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 20 vjet nga rënja e regjimit komunist dhe rrëzimi i mureve që rrethonin familjet e bllokut, ende sot ka shumë çështje të paqarta të rrethuara nga misteri. Dhe libri Liliana Hoxhës ndihmon për të mësuar sado pak të vërtetën rreth njerëzve që drejtuan Shqipërinë për gjysmë shekulli. Ishte ky inserti i përgatitur. Zonja Hoxha, pse ky titull? Se pushtimi i brëndshëm. Shikam, sincerisht unë ndjej veten të varfër të flas me fjalë pasi kam bërë aq punë. Ajo punë ka qenë e kam qëndisur, domethënë kam menduar çdo fjalë që kam shkruar dhe është e zorshme që unë me pak fjalë të përmbledh atë që kam dashur të them me një vepër të tërë. Po, megjithatë, kuintesenca është kjo që diktatura më e egër, diktatura më e egër se staliniste, është thënë. Enver Hoxha më i keq se Stalini e tjera. Nuk është problemi i raportit tim personal, çfarë mendoj unë, edhe çfarë ndjesish humane që domosdoshmërisht mund t'i kem, po është bindja që kam që komunizmi me gjithë të metat e ti duke degraduar në sistem të totalitarist, nuk mund të ishte aq i egër sa ishte ky tek ne. Dhe ishte i tillë për arsye se Shqipëria historikisht ka qenë e rrezikuar si kafshat për tu kapërdyer, për tu kapërcyer midis Serbisë dhe Jugosllavisë, pavarësisht nga presionet e tjera të jashme të kamufluara ose jo. Kështu që kjo gjë që mbetet çështje objektive, historike, s'ka pse gjatë komunizmit të sfumohet edhe të harohet nën fasadën e sistemit komunist, nën atë kushtetut, sado gjakatare apo jo tjetë ajo, me gjithë problemet që do sillte si rjedhim, luftën e klasave, izolimin, varfërin e tjera me radhë. Gjë që si kishte për qëllim, po ashtu ndodhi. Dhe pse ndodhi? Se kishte diçka më të thellë që ne akoma nuk duam të shohim dhe nuk duam të shohim me qëllim, e cila është? Që është agjentura. Rjeti agjenturor që ka ngërthyer, kishtë ngërthyer Shqipërinë për para, po se po, po fjala është pas çlirimit, me qënë se Shqipëria duhet të ishte një vend socialist si gjithë lindja dhe nuk duhet të ishte e pambarur, por duhet të ishte nën tutelën jugoslave, siç edhe u pa dhe siç dukej ndihmës internacionaliste në fillim dhe është pranuar normalisht prej Jaltës, por në fakt ka qenë një tutelë shoviniste dhe me qëllim për ta bërë dhe Shqipërinë Republikë të Shtatë Jugosllavisë. Ky ishte pushtimi i brendshëm. Kjo është domethënia e titullit. Kjo është domethënia e titullit. Agjentura dhe agjentura ka qenë një rjet, është një rjet, i shpërndar në mënyrë të tillë, maskuar, qoftë edhe nëpërmjet sigurimit që ishte institucion shumë i rëndësishëm për mbrojtjen e shtetit, nuk fajsoj gjithë institucionin, por segmentet të posaçme të tij kanë qenë thjesht agent në shërbim të interesave antikombëtare. Këto njerëz kanë arritur, kanë kapur majat e pushtetit, kanë qenë në byro, kanë arritur deri ke Enver Hoxha, kanë qenë në ish nomenklaturë, siç
duket dhe si që është akoma, dhe kanë përfshirë dhe vetë elitën. Ky pushtimi brendshëm vazhdon, si pas jush, edhe pas 90-s? Për mua vazhdon, se është thjesht një krasim. Ishte sistem stalinist, komunizmi në Shqipëri, ishte më i egër se gjithë diktatura europiane, të quaj të vendeve të lindjes komuniste. Ashtu, atëre është shumë e thjeshtë të thuash, është tranzicion stalinist ky, sepse është tranzicioni më i egër në gjithë vendet e ish lindjes. Qartë. Në kopertinë është një femër me maskë veneciane. Nuk ka domethënie veneciane, nuk ka, e mendova unë atë që kjo, si maskë veneciane, nuk ka asnjë rëndësi, po vetëm ideja e maskës. Unë mund të bëja edhe diçka monstruoze, siç edhe do t'i përkiste, domethënë një maskë monstruoze, ndonjë pikturë të famshme të piktorëve të mëdhenj, po jo thjesht është një maskë që në vetvete është e bukur, është tërheqëse, është interesante, se është joshse, siç ka qenë ideali komunist i cili nuk u zbatua ose u shpërdor, por në fakt fshekrime të mëdha. Ka qenë një lojë me maska. Ka qenë një ballo me maska. Ballo me maska. Pse keni preferuar të përmblidhni pikërisht publicistikën tuaj nga gushti 2003-shit dhe deri në shkurt të 2012-s kur keni dhënë intervistën e fundit që është përfshirë në libër? Kjo ka qenë ajo periudhë ku ju e keni parë në mënyrë më të ngjeshur publikisht? Jo, në një farë mënyrë unë e kam thënë në libër, e kam thënë edhe në intervista televizive, sa do që unë përpiqem të spigoj aty që kam qenë e censuruar, si do qoftë kam pasur mundësi të dalë me mënyrat e mia, me metodat e mia, do me thënë të dalë edhe në çfarëdo lloj dritareje tjetë, vetëm që unë të dëgjohem nga shqiptarët, pa përfillur më nderon apo nuk më nderon ajo dritare, dhe i falemderit, ju jam mirë njohëse gjitha tyre, por unë kam goditur, jam përqëndruar, është bërë me fortë se unë, është bërë me fortë se frymarja ime, është bërë me fortë se eksistenca ime, kur unë u binda, që e keqja e madhe Shqipërisë, të cilën e vuaja prej kosh, që kur kam njohur Sokologjën, e kam ndjerë këtë të keqe, e keqja e madhe Shqipërisë, që nga deri brënda familjes së Enver Hoxhës. Atëre, ishte detyra ime që unë e kisha detyrë ndaj popullit tim, qoftë edhe ndaj Enver Hoxhës, po kjo ka pak rëndësi për lexuesin, por ka rëndësi për mua, pse? Se cilido që t'ishte ai nuk i ka marrë vesh të gjitha këto që dim ne. Nuk i ka ditur të gjitha këto që dim ne. Ka ditur vetëm çka ka marrë vet ai vendim, për shembull, pushtetin, lufta për pushtet, nuk mund ta moj. Luftën për pushtet, ku nuk jam dakord dhe s'kam qenë dakord dhe kam kundërshtuar dhe në atë kohë, që nga vrasja e Beqir Ballukut, persekutimin e familjes së tij dhe kështu me radhë. Për ato unë nuk kam çfarë të them. Për të tjerat unë jam e bindur që ai nuk i ka ditur të gjitha siç janë. Okej. Në fakt unë kam lexuar librin nga faqja e parë deri në faqja e fundit, jo vetëm se e kisha për detyrë në respekt të ftesës për ju dhe për këtë emision, por ju kam ndjekur sepse kam qenë edhe në mënyrë se në mënyrë tjetër edhe njeriu që ju kam dhënë mundësinë kur kam pasur, ashtu si dhe kolegët e mi, për të shprehur ato mendime, pjesa kryesore të cilëve janë përmbledhur në këtë libër, pas një ripunimi rigoroz, profesional nga pikpamja publicistike, por ajo që më duket gjithmonë dhe kam menduar mbasi ju kam ndjekur dhe mbasi kam lexuar dhe librin, është që ju keni qenë një vajzë nga një familje që nuk vinte nga nomenklatura, dhe jo më kot, kjo ndoshta fillon dhe shpjegon, sepse ju ishit zëri i parë nga brënda blokut, që hodhët dritë mbi një errësirë 25 vjeçare, që kishte përfshirë jetën brënda blokut. Dhe në një farë mënyre për mendoja që duke si e dërguara e Zotit për
të treguar më pas për të dëshmuar, është si puna e Atzef Plumit rëno për me tregue, atë çfarë ka ndodhur atje brënda. Gjë që është treguar shumë për mbledhas në libër, por e keni dëshmuar dhe më rëpara. Dhe ajo çfarë unë dohet pysje pikrish në këtë kontekst, është që a ka mbetur më gjë pa thënë për atë regjim, për atë blok, për atë mënyrë, për atë udhëheqje që na ka drejtuar 45 vjet? Jo, në vija të përgjithshme, unë kam thënë gjithçka që të kuptohet se si funksiononte ai regjim i sunduar nga agjentura. Do më thënë, në pushtetin e Enver Hoxhës, glonte agjentura. Në orientimet e Enver Hoxhës, glonte agjentura, e cila u bë shumë e prekshme për fatet e vendit, me njëherë me izolimin e tij. Dhe ai nuk është izoluar kot. Natyrisht, pista ekziston, po është pista alibike. Nuk ishte aq i smur sa të t'i fshiheshin gjërat. Nuk ishte aq i smur sa të na ndalohesh dhe të thuaj që me Enver Hoxhën, me baban, nuk na thuaj diskutohet. Nga gruaja e tij, nga gruaja Enver Hoxhës, se unë vazhdoj ta quaj institucion gruan e Enver Hoxhës, dhe ta respektoj në këtë prizëm dhe ta kritikoj në këtë prizëm, se në këtë prizëm duhet parë, jo si vjera ime, të cilën nuk e kam ndjerë në njerë vjerë, se unë nuk dinja të shikonja me këtë sy, unë kisha vajtur ke Enver Hoxha. Enver Hoxha s'ka qenë as njerë vjeri im, ka qenë Enver Hoxha dhe gruaja e ti, ka qenë gruaja e Enver Hoxhës me rolin e saj special që duhet kishte për Enver Hoxhën dhe për fatet e popullit. Dhe për fatet e popullit, dua të them. Kështu që ajo që thaat ju përpara është natyrisht shumë ishte figurative, sigurisht. Luzinguese për mua, por jo për modesti, nuk është çështje modestie këtu, po unë nuk e kam pasur të lehtë bëj këtë vepër. Nuk kam psuar fatin e Atzef Plumbit, e kam lexuar veprën e tij dhe jam gjetur. Siç kam lexuar dhe vepra të përsekutuarve të tjerë, unë nuk jam nga ata njerëz që duhet të qahem, sado që lotët i kam në majtë syve si natyrë, po jo për të krijuar mëshirë. Unë e neveris mëshirën. Mëshira është për njerëzit e dobët, të cilët edhe janë të detyruar ta kërkojnë kur janë në kushte ekstreme të jetesës, të varfëris, dhe mëshira është pa ndjenje dobët nga ata që duan ta japin, sepse ngelet vetëm në kufirin simbolik, filantropik, kur në fakt njeriu duhet ndihmuar, nuk duhet mëshiruar. Kështu që pa nga gjitha këto këndvështrime, unë bëra atë që ndjeva të domosdoshme për ta bërë, të domosdoshme, të pamundur për të mos e bërë, e pamundur të jetoja pa e bërë, çka e thash edhe zdua ta përsëris, dhe nuk e di ç'mbetet më për të thënë, mendoj që i kam thënë të gjitha për të kuptuar nga çdo kush, por hollësira natyrisht që i kanë ngelur. Hollësirat mendoj që i takojnë kujtimeve, sepse një sistem agjenturor, dhe jo një sistem komunist, të bën të vrasësh dhe veten. Që do thot? Që do thot që përpos tendencave, atentateve dhe përpjekjeve për të më vrarë, qoftë drejt për së drejti Nexhmi Hoxha, të detyron, po flas një oltësi të cilën, thash, nuk dua që të bëhem patetike dhe të qaramane para publikut. Pra ju po thoni që ka pas alternativa për t'ju vrarë? Për të më vrarë dhe në mos për t'u vetë vrarë, në përmjet mjekimit farmakologjik, i cili në dimensionet, në kushtet e jo profesionale, në kushtet e fshehtësis, të mos e merë të vesh njeri që unë mjekohesha, të mos e merë të vesh një mjek shqiptar, pa le Enver Hoxha e tjerë, të devjoni në fund fundit si personalitet, të jepnin urdhrin e tyre dhe mund të bëjë gjithçka, mund të vrisje edhe veten. Është shumë rëndësishme se dhe këtë gjë e them që oltësira të tilla do ketë, por nuk janë të domosdoshme. Ndoshta duhet ndalojmë pak jo shumë
te kjo gjë, sepse nuk e kam gjuar, ndoshtë është hera parë që e thoni që keni pasur tentativë për vetvrasje? Po, unë nuk e kam për turp të them këtë, se në këtë rrugë më kanë quar. Në këtë rrugë më ka quar në Zhmi Hoxha me Isuf Kalo. Isuf Kalo do të kisha edhur në gjyqë, së paku për mos profesionalizëm, por ama do të kisha edhur në gjyqë për qëllim shmëri, për mënyrat se si jam mjekuar dhe olë sirat unë nuk ka nevoj t'i them tani, por që të jetë në gjyqë. Periudhe bët fjallë? Është gjithmonë në periudhen pasi linda dy fëmijët e mi, kur unë arrita në përmjet mjekimit të bëhem, të ndjej që këto kundërshtimet që unë i bëj në familje, se s'më pëlqen gënjeshtra, s'më pëlqen mashtrimi, s'më pëlqen situata, Nexhmia tjetër thot në publik, jo si Nexhmia, po si parti, tjetër thuet, tjetër është brënda në blok, tjetër është brënda në familje, presioni hierarkik që vinin, mos barazia, shtypja në dignitet, largesa që të thoshte simbolikisht e ke vendin këtu, të gjitha mbrapa Enver Hoxhës, e para Enver Hoxhës ishte ndryshe me qënëse i donte të gjithë, si që më donte edhe mua. Këto ishin rrethanat? Këto ishin rrethanat, kur unë arrit të them që presioni i si me mëje, e cila ishte terrorizuar, e kishin terrorizuar, mbli dhe vajzën tënde kryeneqe, për ndryshe fatisaj, është në diskutim. Që në atë ko? Që në atë ko. Bëhet fjallë për nisën e viteve 7-10? Bëhet fjallë që kur kam yrë në atë familje. Që nga 6-7? Që kur kam yrë në atë familje, që nga 6-7? I me më thoshtë e qëfar bën ti që së të duan. Kurse unë, që nuk bënja që të më donin, se unë e kam adhuruar atë familje për hirë të Enver Hoxhës. Dhe me ndoje që duhe adhuruar. Tani, unë nuk duhet të ndalep shumë ke. Jo, e fundit, të natyrë për vetë brasi ka qenë një, apo dy erë, apo... Mund të këtë qenë edhe dy erë. Mund të këtë qenë edhe dy erë, sepse arritat nën helmim, ta quajmë, nën helmim arritat të mos mendoj mirë, ta quaj veten fatkejsi të familjës e Enver Hoxhës, ta quaj veten fatkejsi të Sokolit, sepse prej meje nuk donin as Sokolin, sepse prej meje nuk donin as fëmijët e mi, dhe thash, më mirë po iki nga kjo jetë dhe ti lë të qetë, sepse unë jam njeri që krijoj probleme këtu, dhe me kohë e kuptova pastaj, qoftë edhe në mjekim, mjekim i cili ka, është ndarë prej meje vetëm në vitet 90, kur më thanë, kur s'kishte më Isuf Kalo e të tilë, dhe kur më thanë që duhet ishe lumëtur që ke shpëtuar nga një mjekimi t'il kriminal, se o do kishe vdekur, o do ishe e të shmëndur. Në ka qenë një mjekim i kontroluar me qëllim, një mjekim i studuar që të më nëzirte i jash loje. Në që formë do më nëzirte i jash loje, ishte fati im. Oke, a ka qenë kjo sjellje e familjes? Por duhet të theksoj. Nuk është pozicion i im për të kërkuar vëmëndje nga opinioni publik, shikoni sa kam vuajtur. Unë, me gjithë vuajtjet e mija, i quaj asgjë për para vuajtjeve të popullit. Të atyre që ishin në burg, të asaj vajze Drita Çomo, që vdiq pa i qëndruar mamaja ke koka, të atyre njerëzve që kanë vuajtur nga varfëria atere dhe që sot thonë që s'kemi drita se është vjedhur teli për skrap, të atyre fytyrave të reshkura që nuk kanë parë një ditë të bardhë dhe janë mësuar me filozofinë e mbijetesës, me të cilën kalojnë dhe dramat dhe nuk kanë më lotë në sy, për para tyre unë ju falem atyre. Oke, por kjo shërben për një gjë tjetër? Por, unë këto i them për dëshmi, dëshmi thelpsore se cila ishte agentura. Cila ishte agentura. Ndërkaq që kështu mjekoj dhe Enver Hoxha. Në formën e ti, në pistën e diabetit, në pistën e zemrës, në pistën
efekteve sekundare që kryojnë sëmundjet, por në këtë mënyrë është mjekuar dhe ai. Dhe kjo është çështja që kam ngritur unë, kjo është çështja e parë që kam ngritur përveç çështjeve që mos i besoj Ramizalis, se ne duhet të tërhiqemi në vitet 90, ne duhet të tërhiqemi, ne jemi familja Enver Hoxhës, ne duhet të rrim thjesht të bëjmë jetën tonë dhe popullit na nderoj thjesht si njerëz të tillë, e tjera me radhë. Duhet të them që po qese unë duhet të ngrinja probleme me oldësira personale, natyrisht dëshmitë e mia do ishin shumë herë më dramatike. Unë kam dhënë aq sa duhet njeriu të kuptoj. Kuptoj. Por nga ana tjetër kjo na bën kuptojmë edhe një gjë tjetër. Në blok nuk është sekret më që martesat përdoreshin për të ngritur në detyrë, për karrierë, për të mbajtur njëri tjetrin dhe pothuajse në vitet 90 ka funksionuar një skem nepotike ku vajza dhe djemt e njërit apo tjetrit martoheshin me njërin për tjetrin duke forcuar në këtë mënyrë jo vetëm lidhjet familjare dhe shoqërore, por edhe politike dhe të pushtetit. Pikërisht sjellja ndaj jush, le të kuptohet që kur dikush vjen nga jashtë kësaj skeme, shi si mund të trajtohet. Unë isha... Mund të shohim të rast dhe si të tillë? Pa dyshim, është esenciale. Kjo është e para që unë isha jashtë. Dhe nuk ka filluar në vitet 90, ka qenë gjithmonë. Ja, kështu, ka qenë, 90 kështu, kështu e kam lënë. Kështu, mbase mbetet të kuptohet nga libri, disa gjëra unë më shpëtojnë ti i them. Kështu ka qenë. Kështu ka qenë dhe Enver Hoxha ishte kundër kësaj lidhje. Gjithë bloku ishte i lidhur me njëri tjetrin, prandaj ai ishte kundër këtij pari, si çështje e shtronte parimisht. Ai ishte i lumtur me zgjedhjen e Sokolit. Për mua, siç nuk donte zgjedhjen e Ilirit për Teutën, e cila nuk ishte zgjedhje, po ishte inskenim, manipulim dhe sjellje. Shkak se ishte mbesë Ramizalis. Edhe sjellje e Nexhmi Hoxhës, çfarë s'kan bërë? Çfarë s'kan bërë që ajo të bëhet nusja e Ilirit? Dhe natyrisht që unë isha e para, isha jashtë kultit, jashtë kastës kultike, dhe çka pasaj më shumë akoma ishte karakteri im, që në fillim unë sa vajta kundërshtoja, që thoshja kjo është turp, se populli nuk është kështu siç bëni ju. Populli është më i ndeshëm, më i thjeshtë, më i hapur, më i sinqertë, më i moralshëm se sa këto që ndodhin këtu. Dhe këto që ndodhin këtu mbrapa Enver Hoxhës, duke ju fshehur në Enver Hoxhës, këtu ekziston një rrezik, kultivohet një rrezik për popullin dhe Enver Hoxhën. Sado që kjo që them unë sot mund të duket sakrilegj, po derisa ishte mbrapa Enver Hoxhës, mua më ka mbetur detyra peng dhe unë i kërkoj ndjes popullit tim se do dija më shumë akoma, si kur unë të kisha folur me të, por në unë nuk kam folur dot me të se isha endaluar. Dhe kjo ka qenë një nga brengat e mia më të mëdha dhe kjo ka qenë një nga shtysat që në momente të dopta kur më dominon të mjekimi dhe kur ikte përmbajtja ime, forca ime, ishte një nga shtysat më të forta që unë të thoshja s'ka shpres për mua dhe nuk ka dritë në horizont. Ajo që kuptohet nga leximi i librit, por edhe nga dëshmitë tuaja të gjithë këtyre viteve në media, janë disa etapa kronologjike. 67-a, kur në 31 dhjetorin e atij viti, ishit 16-17 vjeç, sapo ishit njohur me Sokolin në gjimnazin Petronini, hyt për herë të parë në familjen e tij për të festuar Enver Hoxhës dhe të Sokolit për festuar vitin e ri. Më pas ka ardhur martesa juaj në vitin 1972. Pa. Biles jeni martuar për para... 72 kam jetuar në shpinë e Enver Hoxhës dhe në 74 jam martuar. Dhe 74 jeni martuar, në 72 ka qenë goditja e parë e Enver Hoxhës nga smundja dhe më pas ka në ardhur dhe goditjet e tjera. Këtu fillon, mas 72 nga goditja e parë në zemër e infarktit të miokardit apo goditjes parë të infarktit të Enver Hoxhës, ka filluar dhe ajo që ju e quani postaj përpjekja e Nexhmi Hoxhës dhe Ramizalis për ta izoluar Enver Hoxhën. Por ndërkohë Enver Hoxha, Hysni Kapo dhe Mehmet Sheu ishin treshja e pushtetit, në fakt, dhe jo akoma Ramizalia dhe Nexhmia që fituan terren më vonë.
Por, prap nga libri, kuptohet një gjë, që të tre kanë vdekur në mënyrë të dyshimt. Enver Hoxha, Mehmet Sheho dhe Hysni Kapo. Vazhdoni të qëndroni kësaj dhe a është më e qartë sot për ju që ka diçka që ka funksionuar? Absolutisht që i qëndroj kësaj, bile unë nuk kam dashur të përfshi, ta përfshi më gjërë, që pikpytja ime e parë që kam bërë si qytetare, me qënë se kishe një kontradikt të tmeshme, është që kur kam njojtur Sokolin. Para se të njifja Sokolin, unë isha një vajz e daluar, vajz populli, po isha vajz e daluar në Tiran. Dilja në tabel nderi në Tiran, nga vajzat më të daluara, isha shquesha, isha e vetëmja, do me thënë, si të thuash, mund të kishte shumë, po kur vinte puna për të qënë një, do thënë, konkurente, atere kishte format të ndryshme emulacioni, po me mira dilte, kishte mundësi të dilte, të pasqyroj, do isha miku i vogël i librit që e re, do isha komandante e qetit duke qënë me vogël se të mëdhenjte e shkollës. Më zgjidhnin, më vërnin këtë këmbor, dhe unë bënja, si të thuash, programet e tjera dhe asdilja t'i ledzonja, vinja të tjere t'i ledzonin. Kam qene interesuar të bëjt puna dhe jo të duke mund se isha shumë e drojtur. Në të vërtet isha shumë timide, por si duke të mendonja, organizonja dhe këta aftësim base ma kishin kuptuar mësusit e mi. Në këtë sens duha të them që unë isha shumë e daluar dhe shumë e përkëdhelu nga shoqëria. Jo se desha të përkëdhelisha, po e ndjenja që ndjenja që isha, e realizuar që në atë kohë? E realizuar pa pasur në një gëzim, në një kënaqësi. Ajo isha unë edhe pik, unë ashtu e njifja veten. Ashtu e njifja veten që do isha gjithmonë më e mira, pa çka që kjo nuk më jepte ndonjë, se nuk ishte ambicie. Ishte fakt edhe basta. Sa po kam njojtur Sokolin, unë jam luftuar për të mos qenë vajzë e rregullt, për mos qenë vajzë e shkëlqyer, e të tjera me radhë. Ndërkaq që çdo njeri në popull që merrte vesh që unë isha e vluara e Sokolit, më donte. Dhe nuk më donte vetëm ish konjuktura, pjestartë e saj fillimisht, fat Vito Kapo, Ramiz Alia, kryesisht familja Kapo nuk më donte, duke qënë shoqe ngushte në Xhmijes, dhe këtë ja kam thënë dhe në Xhmijes, që pëse s'më duan, do më thënë që janë, është fjalla për ato pikpytjet që mund t'i bëj njeriu, vetës qërë ndodhë këtu, qërë ndodhë këtu, kur Enver Hoxha më do, unë jam nuse Enverit, në kaq urehem, luftohem, dhe gjithka në dignitet, se mua nuk më mbiste gjë, dhe po të vipun, nuk më mungon të gjë, dhe në qëse njeri u shikon që qërë ka ajo që qajt, kër i ka pas gjithë të mirat, dhe ka jetuar mirë, si shëndodhë rëndom që të jetë bërë në një pytje dhe nga në një gazetare mediokre, sepse ja urdhëron dhëndri i Beqir Ballukut, nuk është fajim. Bëra një parantezë këtu, se më duhet të bënja, po fjala është që kjo gjitha sa vinte dhe më rethonte. Ma dje, duhet të them, mund të mos jetë vëndi, mund të jetë e tepërt, mund mos këtë lidhje me librin, po sa ishte me Meqeu, në mënyrë të qudishme me Meqeu mua më kam brojtur, si shme mbronte, ose si shme donte Enver Hoxha. Me Meqeu s'kishte lidhje me mua, po nuk ishte aji që më luftonte. Mund të më këtë luftuar familja e ti, fëmijët, të cilët ishin shumë inteligent, ishin ambicios për të tilë, dhe mua mund të më shikonin me syrin, me një sy rivaliteti. Po, me Meqeu vetë nuk më ka luftuar, si që më ka luftuar Vito Kapo, Hysni Kapo, Ramiz Alia e kështu me radhë. Kështu që jo vetëm i qëndroj asaj, po i më shoj shumë. Ajo që kuptohet është që shumë herë që në basë 72-shit, Nexhmia Hoxha afrohet me Ramiz Alin. Ndërkohë që në fakt, triangularja e pushtetit, Bermuda e pushtetit në Shqipëri, ishin Enveri, Mehmeti dhe Hysniu që ishin gjallë, por që më pas, si që thoni ju, vdiqin në rrethana të paktën nga pikpamja shëndetësore dhe mjekësore të dyshimta. Fillon forcimi i lidhjes së Nexhmia Hoxhës me Ramiz Alin, gjë që pastaj kulmon në 85-ën, kur Ramiz Alia merë pushtetin,
deri në 90-ën dhe më pas 90-ës. Ç'është kjo gjë kaq e veçantë që e lidh Ramiz Alin ose më mirë Nexhmia Hoxhën me Ramiz Alin, edhe përkundër burrit vet. Pavarësisht se shëndeti i tij kuptohet edhe për shkak të moshës, ishte në rënje. Shëndeti i tij, një parantez këtu, pastaj do t'ju përgjigjem. Shëndeti i tij sado edhe për shkak të moshës, më thon, mosha 77 vjeç kur ai vdiq, nuk është ndonjë mosh shumë e madhe, se vet Nexhmia sot është 91 vjeç. Dhe apropo të thotë që Enveri ishte disiplinuar, vuante nga diabeti, por rojti gjatë, kur ka 20 e ca vjeç. Vjet që Nexhmia është e ve, nuk është normale të thuhet nga një grua. Megjithatë, kalojmë në çështjen që ju ushtruat. Nuk ishte që filloi avash-avash të afrohet Nexhmia me Ramizin. A ishte plan. Ata ishin të afruar. Ata prisnin. Shumë herët se kaj. Sigurisht. A ishte plan që me fejesën e Ilirit me Teutën ishte programuar që një ditë do ishte... Ata që nuk e din Teuta, nusja e djalit madh të Enverit është mbesa e Ramizit. Është mbesa për ata që se din. Mendoj që e din të gjithë prandaj, por kur Iliri lidhet me Teutën, a kjo ka qenë një dhënje në tabaka, pa çka që ai mbasës kishte pse mos ta pranonte, se dhe ajo nuk është, ishte vajzë e bukur, por nuk ishte ajo e zgjedhura e ti, mos futemi në olësira, ishte tjetër e zgjedhura e ti, ishte vajza e Ramiz Alis, të cilën nuk mund ta merte se Enver Hoxha, për fat të Nexhmis, ishte vajza e Ramiz Alis. Por ajo ishte dashurie e vërtet. Pra, ju po thoni dashurie e vërtet, Elir Hoxhës ka qenë vajza e Ramiz Alis. Sigurisht, vajza e Ramiz Alis, por ama, ajo ka qenë dashurie e vërtet. Pavarësisht që qelloi që është tamam ke Ramiz Alia që i voliste Nexhmi Hoxhës. Por Enver Hoxha këtë lidhje nuk mund ta lejonte, atëherë mbetet që Iliri të marrë. Të mori vajzën, të marrë mbesën. Të marrë mbesën. Kështu që atëherë këto gjëra kanë qenë të parashikuara dhe gradualisht vin ato humbjet e fatkeqe, cili do të ketë qenë Ysniu, cili do të ketë qenë Mehmeti, sepse nuk i përjashtoi si agent apo me aktivitete të shërbimeve tuaja, nuk i përjashtoi, e theksoi bile që janë të tillë, por ama vdekja tyre ka qenë dyshim. Që vdekja tyre të jetë dyshim, do me thënë që sido që t'jenë këta, këta duhet t'ikin që të vi Ramizi, sepse të vinë të Ramizi kishtë ardhë Nexhmia, dhe vazhdojnë të pushteti, vazhdojnë të dinastia, dhe vazhdojnë të Iliri e tira. Bashkëshortin, apo... Nexhmia në pushteti ishte po... Nuk ishte në pushtet me gjitha të, sepse Nexhmia sa ko ishte gjallë Enveri, para 72-shit Nexhmia ishte bënte një rol të dyfisht, ishte bajraktare jashtë Enverit dhe në popull, ishte dhe në familje bajraktare, dhe për para Enverit bënte rolin e gruas të nënshtruar gati-gati shtëpiake. Do më thërë, një grua pa pretendime, një grua ideale, një grua që nuk ka synime të tila pushteti. Me izolimin e Enver Hoxhës për shkak të shëndetit, natyrisht ajo s'ka dal hapur, po ka luajtur rolin e saj, në përmjet informacionit që i jepte. Informacioni ka qenë i kanalizuan në përmjet saj. Dora e fundit që qonë të informacionin ke Enveri, ka qenë Nexhmia Hoxha. Ok, Nexhmia Hoxha, pak jam më parë, ka dhe një intervist për një studios amerikan për Bugajskin, tek një televizion shqiptar, Albanian Screen, dhe sigurisht besoj që e keni ndjekur ose direkt ose në përmjet medjave të cilët një mënyrë se një mënyrë tjetër, jo se i bënje hon, po botuan disa pjesë. Dhe ajo që mua në fakt më ka bërë vëmëndje, që të t'i kushtoj vëmëndje të veçantë kësa interviste, ka qenë një moment, ndoshta jo shumë spektakolar, por që kam dashur t'ju pyes, edhe kjo lidhet me çështjen e Kosovës. Nexhmia
me sa duket, duke shfrytzuar faktin që ishte bashkëshorti Enver Hoxhës, tregon për një takim dhe ku si dëshmitare thot në lidhje me një person me mbiemër Duraku nga familia e njohur e Durakëve. Baba i tij thot ishte një hero kosovar dhe e pyet Enverin si ta bëjmë, a mund ta shpallim Kosovën Republik. Duam të shpallim Kosovën Republik. Ky është një moment shumë interesant në fakt sepse për e parë dalloi termin Kosova Republik, e cila pastaj u bë publike në 81-shin, demonstratat e studentëve dhe të inteligjencës së Prishtinës dhe gjithë Kosovës. Dhe vijon rrëfimi në Xhmi Hoxhës, po mirë i tha Enveri, si do ta priste Jugosllavia këtë gjë? Si e keni gjykuar? Por për mendimin tim dy republika shqiptare sikur nuk shkojnë. Megjithatë, ju mund ta bëni si ta doni. Pra, Enveri, thot Naxhmia, nuk u jepte direktiva kosovarve apo intelektualve kosovar apo njerëzve të angazhuar në Kosovë, por i lindet të vendoste vetë. Dhe kjo është një tezë që shkon në fakt në kundër të asaj që thuhet për Enver Hoxhën që ka luftuar për Kosovën. Dhe ja ku jemi sot, kemi dy shtete shqiptare. Kemi shtetin e Shqipërisë në 100 vjetorin e saj, kemi dhe shtetin e Kosovës në 4 vjetorin e pavarësisë që e kishim në shkurt. Pra Enver Hoxha tregon që nuk paska qenë larg pamës dhe, në lidhje me çështjen e Kosovës dhe me çështjen shqiptare në Rusi. Sipas rrëfimit të Nexhmi Hoxhës. Ju e keni mall si aty dhe un këtë elementin ju i tha Durakut, jo kështu, nuk e kam fiksuar, se e kam vetëm të dëgjuar në atë, por më mbeti në mendje kjo që që prap është pjesë e asaj që thatë ju, që Enveri në fillim nuk ishte për dy republika, do më thanë që i bie që nuk ishte për pambarësit Kosovës, apo që Kosova të vetë vendosë për republik, dhe më bëri shumë përshtypje kjo. Dhe më një ka bërë dhe ju përshtypje? Më ka bërë shumë përshtypje dhe jam e revoltuar. Me të nuk ja vlen të revoltohesh, po jam e revoltuar me cilin do studius që mund të mere me këtë çështje, sepse unë kam dokumenta që vërtetojnë të kundërt, unë e dija që nuk ishte kështu, dhe u abita me qëndrim të saj, kaq cinikisht të dhe në media, nuk shera parë që ajo bën sakrilegje cila ndaj të shoqit, dhe, ndaj historisë, dhe ndaj popullit shqiptar, ndaj popullit shqiptar të Kosovës, po me qënë se jemi këtu, të ndalemi këtu. Nuk e dija, do m'jepni të ko, tjera, që unë në këtë çështje, në këtë çështje të ndalem seriozisht, me kritikën që thash, që ekzistojnë dokumentat, këto dokumenta unë i kam në dorë, dhe askush nuk është marrë, asnjë studios nuk është marrë me këtë çështje. Janë dokumenta për para, të Enver Hoxhës që i përkasin? Dokumenta që janë, ekzistojnë në arkivin qëndror të shtetit, janë marrë nga arkivi qëndror i shtetit, dhe derisa i kam unë, përse të mos i merte e dikush tjetër dhe ti i përdorte? Çfarë ka në thelb? Unë do thoshja, në thelb është kjo, që Enver Hoxha nuk dilte në asnjë rast si natyrë, jo si natyrë, mbas edhe si parim i tij, të i qëndronte strikt llojit të profilit të llojit, domethënë një udhëheqës marksist-leninist. Dhe me këtë profil i ka parë dhe çështjen e Kosovës, pa çka që më shumë dominonte ana nacionaliste, që në fund fundit ai çfarë ka bërë që Kosova të dalë nga kjo situatë. Kështu që unë këtu kam 5-6 raste, vit më vit, qëndrimet e Enver Hoxhës, dhe në qëse më lejoni ju, unë do t'i lexoj, janë dokumenta autentike, letë vërtetojnë, ekzistojnë nga arkivi qëndror, nga i cili unë kam mundur t'i... Nuk janë bërë një publike, bërë në dorë? Unë nuk e ditë janë bërë publike, nëse janë bërë publike, nuk e kuptoj përsëri ato qëndrim të zonjës Hoxha. Atëre, në vitin 2009, them për çdo vit qëndrimin e Enver Hoxhës, dokumentin e kam këtu,
Në vitin 49, Enver Hoxha i shihte rrugët, si shifte ai në atë moment zgjidhjen e çështjes Kosovës. Çlirimin e popujve, domethënë zgjidhjen duke qenë në Suazën që ai prej Jaltës nuk e mori dot Kosovën menjëherë pas çlirimit. Po ndalemi thjesht ke Enver Hoxha dhe komentet vinë vetvetiu ose i komentojmë më vonë. Atëre në 49-ën Enver Hoxha i shifte rrugën e çlirimit të popujve jugoslav nëpërmjet inkuadrimit në kryengritje të armatosur, përfshirë dhe Kosovën për vetvendosje shkëputje e pavarësie nga vet Federata Jugoslave, gjë që mund të mos dëshirohej nga popujt e tjerë, por dëshirohej nga kosovarët. Pra, mund të mos donin popujt e tjerë të shkëputeshin, por dëshironin kosovarët. Kjo i dukej atij si një variant që sa mirë do të ishte kështu. I ka të dokumentuara në ditaret e tij politik. Vet Fadil Hoxha, që më vonë në vitin 90 e ka kritikuar paksa Enver Hoxhën, duke thënë që erdhi në Jugosllavi, por nuk vajti në Kosovë. Unë nuk dua ta mbroj Enver Hoxhën këtu, por mendoj që ai nuk ka vajtur në Kosovë pikërisht për atë qëndrim diplomatik që pati me Tito, që mos e ngacmojmë tani këtë çështje, se nuk është e udhë, se nuk do ta pranoj Serbia dhe do krijohet një konflikt. Do gjejmë një moment më të përshtatshëm. Do dalim më vonë këtu ku si sillet Enver Hoxha ndaj qëndrimit të Titos. Kurse në këtë vit Fadil Hoxha që kritikon në 90-ën Enver Hoxhën, thotë udhëzimet e Enver Hoxhës, pra këto udhëzime Enver Hoxha i përcilte në Kosovë, udhëzimet e Enver Hoxhës ne i kemi parasysh, pranojmë që kemi bërë dhe gabime, bëjmë dhe autokritik. Viti 49, por në vitin 49, është dokumenti tjetër që i çon letër Stalinit për të ankuar për situatën shtypse në Kosovë. Viti 66, qëndrimi publik i Enver Hoxhës, që përcillej në Kosovë dhe ishte kundër Federatës Jugoslave, është kush përgjigjet për krimet e genocidin të kryera në kurizë të popullit shqiptar, të Kosovës, e Metohisë, Malit të Zi e Maqedonisë. Këtu kemi dhe faksimilen për katse që njerëzit mund të shikojnë me shkrimin e ti vetë, në qofë se ju intereson. Këtu thotë, me gjitha të unë i thash kjartë Titos se kosovarët janë shqiptarë, se Kosova është Shqipëri, por kjo duhet të shifet më vonë, tha i. A i ndërkaq blofoi se kishte qëllimet të tjera që u zbuluan më vonë. Një nga arsyet se vetëvendosja, do më thënë, a i fletë për vetëvendosjet, do më thënë, ishte shtruar çështja e vetëvendosjes së Kosovës, priset të ngrieshin shqiptarët e Kosovës për vetëvendosjen e statusit të krainës të Kosovës, në atë kohë akoma, me gjithse në ato vite arin të ketë një autonomi. Në 76-ën. Edhe në 70-ën. Në 76-ën e ka më të organizuar. Një nga arsyet se vetëvendosja ishte në fakt vetëvendosje e Beogradit, thot Enver Hoxha, se populli i Kosovës nuk u pyet, edhe nuk u pyet gjoja se nuk mori pjesë në luftën nacional shqirimtare. Jo pse nuk ishte trim e i guximshëm, por nuk ishte i qartë politikisht, etj. Nuk e di se si ju duken këto, po nuk përkojnë me atë që Enver Hoxha nuk ka qenë dakord për dy shtete, apo jo? Të paktën nga dokumentet, nga që thash? Do më thënë, atë vazhdoj, apo ta lë, duat të them. Ideja kryohet, por nëse doni toni diçka tjetër. Në 67-ën, vazhdon po kështu, gjendja në Kosovë shumë e rëndë, e ndeku midisaj dhe viseve të zhvilluara të Jugosllavisë është theluar dhe më tepër,
të ardhurat kombëtare për frymë, për shembull, në Sloveni janë rritur me 7.588 dinar të rinj, ndërsa Kosova nuk ka arritur akoma në mesatare në Jugoslave të vitit 47, që ishte 730 dinar për frymë. Kemi dokumentin tjetër, dokumenti 5, edhe këtu kemi faksimile, do me thanë që shkrimdore të Enver Hoxhës, ku fletë për lëvizjen e dhjetorit, 68, që dha jo u shtyp. Kemi fjalimi në Tropoj në maj 70, ku fletë për zgjerimin e bashkëpunimit me Krainën Socialiste Autonome të Kosovës, thash, filluar nga 70-a dhe më vonë më shumë. Ndërkaq kemi finale në 78-81, të cilën Nexhmi Hoxha nuk e përmend fare, dhe ky moment është moment krucial ku Vera Mizalia është pyetur dhe nuk e ka pranuar. Është momenti kur Enver Hoxha pregatit një plan ushtarak për jo ndërhyrje në Kosovë, por për prani dhe bashkëpunim në qoftë se Kosova, do ngrihet ushtarakisht, dhe kjo ishte nxitja nga Enveri, të ngrihet ushtarakisht edhe të mbrojë veten e saj. Kur të doja ajo të çlirojë veten e saj nga Jugoslavia, atëherë ne do t'i ndodhemi në krah dhe do luftojmë bashkë me të. Gjë që komandanti i këtij plani ushtarak të studiuar shkencërisht ishte Mehmet Çeu, dhe e gjithë kjo histori mbyllet me faktin që vriten liderët e kryengritjes armatosur, kryengritja ishte gati, vritet Jusuf Gërvala në shok, siç vritet edhe nga UDB-ja natyrisht, siç vritet dhe vriten me lajmërim nga shteti shqiptar, do me thënë, saboton shteti shqiptar, kush lajmëron nga shteti shqiptar, kjo është, do me thënë, që aty po pregatitet kjo kryengritje dhe drejtusit e sa janë këta, se praktikisht ata ishin ilegal. Pra, si që vritet, është vitit 81, kur edhe u vetëbra, si që vritet, apo vetë vritet, me Meçeu, që kjo histori të mbyllet krejt dhe të sabotohet. Okej, ndërkohë që mund të thoshja për qëndrimin e Nexhmi Hoxhës, me qënë se në këtë vij vazhdojnë, panvarsisht që mund të ishin pytje të veçanta, në vitin 99-2000, ajo më merë mua në telefon, sa do që ne nuk bëshim, unë shkonja vetëm për 11 prilë dhe për 16 tor, te ka jo dhe tani nuk shkoj fare. Sa vjetë keni që shkoni? Që nga 2000 ishi. Bënë 12 vjetë? Pa. Që nuk keni asë komunikim? Që nga 2000 ishi, kur më kishe degdisur në Kanada, kur më kishin thënë do të vrasi ju dë bëja në përmjet këti, në përmjet shoqjes së ngushtë që më kishte ofruar Nexhmi Hoxha, e cila ishte sekretare Komiteti Qendror të Rinis, atëre quhet Dese Jako, dhe sot quhet Dese Jakoja Brajković. Praktikisht është sërbe. Vllai i saj është kryetar i shoqatës shqiptare sërbe, dhe në një televizion shqiptar, në një televizion nga më të shikuarit tonin, dele dhe fletë që kultura shqiptare jugoslave, sërbo-shqiptare, është një. Kushendan, thot ajo vajza inteligente, animatore emisionit, a i thot politika, po cila politik, do me thënë, të mos ndalemi, këtu janë gjera që kuptohen. Atere, shiko kush është kjo shoqja e imej e ngusht, natën që bje busi e në Verogjës, fle këtë kun, fle në shpintime. Janë gjera që pas kalon koa dhe retrospektivisht ato flasin vetë, janë gjarje që flasin vetë. Pra ndaj them, unë të gjitha nuk mund t'i përfshia aty dhe të panjohurat që mbeten për ledzusin, janë shumë interesante, po janë vetëm
janë vetëm kontorno e asaj që kam thënë. Po tregoni diçka në lidhje me Nexhmi Hoxhën në 99-ën atëre. Megjithatë më merr në telefon dhe më thot që po më pyesin çëndrim ban ndaj bombardimeve, ndaj qëndrimit të NATO-s etj. Për luftën në Kosovë. Për luftën në Kosovë. Unë e dija shumë mirë qëndrimin e saj. Sepse unë e Sokoli kemi marrë Kosovar në atë kohë, kemi marrë Kosovar në shpi, kemi strehuar. Një familje të gjërë, 12 veta, 17 veta, se ynin e dilin si pas rastit. Dhe ajo s'qe dakord, nuk i pëlqente. Po e kisha kuptuar qëndrimin e saj në shumë gjëra. Me gjitha të, në këtë pytje kur më bëri, i thash, në qofë se vini më shumë, do të një kam më shumë rëndësi, marxizëm, leninizëm, se çështja kombëtare është problemi juaj. Kështu që ajo e pati atë dinakri për të qenë me NATO-n, për të deklaruar me NATO-n, por mburjet ndaj Bugajskit që unë jam me NATO-n, unë i kam dokumentat këtu, po të doni kështu, po të doni kështu, për mua janë teatr e të tjera me radhë. Që të mbyllim, kemi diçka tjetër për të shtuar? Do thoshja që mjafton kaq për të treguar që zonja Nexhmie për çështjen e Kosovës gënjen në lidhje me rolin e Enver Hoxhës, historikisht me rolin e Enver Hoxhës ndaj Kosovës. Okej, për ta mbyllur këtë pjesë të parë, në lidhje me figurën e Ramiz Alis, që ju e quani njësoj bashkëfajtor me Nexhmia Hoxhën për gjithë ato të këqija që ka pësuar popullin shqiptar, qeverisja e Shqipërisë, vetë Shqipëria nga 72-shit paktën dhe deri tani vonë, ka 2-3 momente interesante në libër, por edhe nga dëshmit dhe rrëfimet tuaja të këtyre viteve publikisht. Një prej cilëve lidhet me momentin e vdekjes së Hysni Kapos, ku edhe Sokoli, bashkëshorti juaj, në një intervistë thot që Ramiz Alia ka qeshur në momentin, sepse ka qenë në Paris kur vdiq. Dhe e dyta lidhet me një moment tjetër, në vitin 1990, gjatë vizitës së parë të Ramiz Alis në OKB në New York, ka një 2 orësh që nuk shpjegohet se ku ka qenë Ramiz Alia, pasi ka një vakum në protokoll, në lëvizje dhe kështu me radhë, dhe duke thënë që bashkë me djalin kanë shkuar në një bank të New Yorkut për të depozituar para. Këto janë Thesarin. Okej. Këto janë dy momentet më le të themi interesante, por ka edhe një moment tjetër që lidhet me Meçehun, ku Ramiz Alia në fakt njëherë ka thënë që ka qenë agent Meçehu, ju thoni diku tjetër ka thënë që nuk ka qenë agent. Pra që ka mbajtur një qëndrim të dyzuar në lidhje me faktin që Enver Hoxha e thot këtë tiktistët tek situatës sinoptike e poliagentit me Meçehu, që ka qenë jo vetëm agent, por poliagent. Përkohë që Ramiz Alia ka qenë i dyzuar. Ka diçka që thot në gjithë këto kontradita për figurën e Ramiz Alis për ju? Figura e Ramiz Alis aty është modeli, profili i njeriut që gënjen me stil. Ramiz Alia është çmuar për grande stilin e ti, kështu është quajtur. Po stili ti është praktikisht të gënjej, jo të udhëheq. Dhe ai vazhdimisht, po ti kthehemi asaj historie, ai ka qenë promotori i kundër me Meçehut. Ka qenë ai që i ka dhënë goditjen më të fortë me Meçehut. Pavarësisht pasaj nga ulësirat për të mos u ndalur nga ngjarjen e Meçehut tani. Por një prej tyre që duke përmendëm ishte një letër që Kadri Azbiu para se të pushkatoj ka dërguar dhe që nuk gjendet akoma. Ramiz Alia nuk ishte vetëm. Ramiz Alia punonte me Kadri Azbiun. Kadri Azbiu është i deklaruar në shumë drejtime, do më thënë i pa diskutushëm që ka qenë në shërbim të UDB-së, në base dhe KGB-së, po të UDB-së e sigur.
Po, nuk është vetëm kjo, cili do të ketë qenë roli i Ramiz Alis dhe për mua ka qenë rol krucial në vdekjen e Mehmet Çeut, ka shumë rëndësi se si sillet Ramiz Alia këto 20 vjet. Dhe në këto 20 vjet ai vazhdon të mashtroj në cilën do drejtim. Siç mashtroi, nuk pranoi këtë që thash për kryengritjen armatosur, ai thotë është e çuditshme, është absurde, është ëndër, është utopi, është fantazitë që ne të mund të mbështesnim një kryengritje të armatosur e tjera me radhë në Kosovë. Në çdo gjë ai do mbaj një qëndrim të tillë, të gënjeshtër. Pa çka që më vonë mundet edhe ta pranoj kur i duhet, kur i vjen ngusht dhe kur e shikon që gjithçka godet mbi kurisë të tij. Kështu ndodh edhe me figurën e Mehmet Çeut. Ashtu siç e trajtoi unë, dhe jo vetëm unë, trajtohet dhe nga të tjerë. Fokusi se kush mund të ketë qenë shkaktari që ka nxitur vrasjen, qoftë edhe vetë vrasjen e Mehmet Çeut, se dhe në qoftë sa ishtë vetë vrarë, gjë që unë dyshoj, por dhe në qoftë se ishtë vetë vrarë, është vetë vrarë në presion, ti marim të dy rastet, mos bëhemi, do me thënë, ti jemi tolerant, me qënë se kë nuk është studim shkencor, është analizë historike, por nuk është studim shkencor, pikërisht atere, kur a i e ndjenë që gjithka bie mbi të, me akuzat i bëjun, me goditjen fjalë pas fjale që a i thoshte, për çdo intervistë që a i ka dalë, a i detyrohet të thotë një ditë bukur që unë nuk kam besuar asnjëherë që Mehmet Çeut ketë qenë agent. Kjo ishte një ngushëllim shumë i madh për shkrimtarin, djalin e Mehmet Çeut, Bashkimin, i cili e përshëndet këtë qëndrim të, e përshëndet më kotë, se si mund të përshëndetet një njeri tillë që të ka syrgjynosur baban, e ka detyruar të vetvritet, të ka burgosur e tira me radhë, se në fund fundit vdiq e nveri, pëse se nxori Ramiz Alia Bashkimin me njerë sa vdiq e nveri, pëse se nxori nga burgu, kur a i zëvëncoj e nverin, në të gjitha funksionet, ma dje edhe në presidencë, ku me qka e nveri nuk e kishte pranuar. Kështu që kundrejt kësaj përgjigje të fundit të Ramiz Alis, unë kam një dokument tjetër, nuk e di se sa ju intereson, që në vitin 89... Cili thot? Në vitin 89, 89, do me thënë, shumë afër 90-ës, Ramiz Alia në përmjet sekretarit të ti, Vask Çifliku, i drejtohet shoqes në Xhmije, pra dalin dy personat që kanë katranosur Shqipërinë që nga 72-shi deri sot. Njëri me autoritet institucional, tjetri me pushtet gri. Apo ishte jo? Në Xhmije. Me pushtet gri. Shoqe Nexhmia Hoxha, me porosit shokut Ramiz Alia, ju dërgojmë fotokopjen e një faksimile jetë marrë nga revista angleze Sandi Telegraf, ku ndër të tjera shkruhet dhe për armikun e Partisë së Popullit poliagentin Mehmet Çeut. Këtu jep Olsira që në artikullin që ju dërguam, ndër të tjera shkruhet që Mehmet Çeut ka qenë i lidhur edhe me CIA-n. Ndërudhësit që kanë marrë këshilla nga kuadrot e CIA-s, të seksionit të veçantë, janë dhe Mehmet Çeut, kryeministri i parë i Shqipërisë pas luftës, dhe Sukarno i Indonezisë. Asnjëri nuk e përfundoi karrierën e vetë siç do të kishte dëshiruar. Do më thënë që të dy janë vrarë. Kjo ishte dëshmia. Kjo ishte dëshmia. Dëshmia është që Ramiz Alia pas 89, në 89, një dërgon akoma në Xhmijes, që shiko kemi prova për sëri për Mehmet Çeut. Atere, tabloja sinoptike e Enver Hoxhës, ka qënë e sakt, dhe
Për posë kësaj, unë mund të them që Enver Hoxha, kjo është që e them për herë të parë, Enver Hoxha ka pasur djeni që ai ishi i KGB-s, dhe jo vetëm djeni, po ka qenë detyrë e tij të jetë agenti KGB-s në funksion të ruajtjes së Shqipërisë nga traktati i Varshavës, por nuk e ka ditur që ka punuar edhe me CIA-n. Faleminderit, publicitet rikthehemi në pjesën e dytë ku do flasim për zhvillime të reja, sepse ka dal një libër, si që është libri Enver Hoxha i Fevziut, Nexhmia Hoxha e ka hedhur në gjyq, por ka pasur zhvillime, vdekja Ramiz Alis, por edhe në këto vitet e fundit, sërish pjesë të cilës janë trajtuar në librin tuaj. Publicitet rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit me Liliana Hoxha në lidhje me librin e saj të ri të sapo botuar Pushtimi i Brendshëm dhe në lidhje me përvitorin 27 të vdekjes së diktatorit komunist Enver Hoxha, përvitori i cili ishte këtë të mërkur dhe ka patur edhe një përkim kohor mes librit të Liliana Hoxhës dhe kësaj pra ti përvitori. Në pjesën e parë kemi folur më shumë ti për kronologjinë e librit dhe për disa treja që janë thënë ekskluzivisht për herë parë në këtë emision, ku janë shfaqur edhe disa dokumente ekskluzive dhe autentike, por do doja të vijonim zonja Hoxha me disa zhvillime që kanë të bëjnë me librin, por jo vetëm me brendinë e librit, por edhe me sfondin e zhvillimeve rreth figurës së Enver Hoxhës. Një prej cilëve është libri i kolegu tim, Blendi Fevziu, Enver Hoxha, që ka pasur një pritshmëri të madhe, është shitur, por edhe polemika. Ju jeni shprehur diku në lidhje me këtë libër, por për respekt të atyre që na ndjekin dhe ndoshta s'kan qenë të vëmendshëm, do donim një mendim tuaj në lidhje me këtë libër dhe mënyrën se si është trajtuar figura e Enver Hoxhës nga kolegu ynë Fevziu. Me sa unë kam kuptuar, nuk e kam mbaruar librin e Fevziu. Nuk e mbarova thjesht për emocione personale, pa ndonjë ngarkesë ndaj autorit. Nuk e mbarova se e pash që ishte i ngjeshur me vrasje, të cilat mund t'jen bërë, mund t'jen faktuar. Unë nuk i kundërshtoj. Kam parimin të mos kundërshtoj asë njeri për çfarë do fletë për Enver Hoxhën, është e drejta e tij, ndërkaq, ka mund të drejtën time të flasë çfarë di unë. Dhe unë bazojmë në atë që di. Nuk mund të kundërshtoj atë që nuk e di. Nuk i jap të drejtë, nuk i jap të drejtë vetes, as mund ta kundërshtoj, as mund ta marinat, as mund të kem ngarkesa ndaj dikujt, por po të vi puna, ruaj veten time nga ngarkesat negative. Këtë gjë kam bërë për librin e Blendit, përveç se Eurova publikisht për stilin e ti, që stili ndryshe nga vitet 90, nuk ka mlefe, nuk ka nivele anekdotike, nuk ka nivele banale, dhe mundohet tjetë një libër serioz. Ndërkaq mund të them që është një libër që përfshin vetëm vrasjet e Enver Hoxhës. Sa ishin të vërteta, sa s'ishin të vërteta, thash, nuk futem, nuk më intereson. Kur mund të them që Enver Hoxha dhe ka ndërtuar, jo vetëm ka vrar. Por, ajo që më ka shqetësuar, është reagimi i ashpër ndaj këti libri, djegjet e këti libri, në asë një mënyrë një libër, cili do libër nuk duhet të digjet, më kujtojnë vitet 90, kur janë djegur librat e Enver Hoxhës, atëre kishte një ngarkes në popull, kishte një kuptim se dhe më thënë, justifikoj, por nuk duhej. Kështu që kjo gjë ndaj librit të Fevziut është skandaloze, është mbrapa për shoqërin, dhe unë mendoj që kanë qenë të nxitura dhe kanë qenë të nxitur nga autorët e këtyre skemave. Në fakt, doli dhe me i kamfi i Hitlerit dhe nuk u dojgjë. Edhe nuk u dojgjë, dhe s'ka arsye të digjet se njohja është motori i zhvillimit të shoqërisë. Njeriu duhet të njohë gjithçka. Se si reagon pastaj njeriu ndaj kësaj njohje, ai përbën problem.
dhe përbëm problem kur kthehet në një rrezik social. Dhe aty hyn shoqëria se kjo është ajo që duhet përdorim, se politika na ka lënë baltë, aty hyn shoqëria se si duhet ti kanalizojnë pasaj këto njohje në të mirën tonë dhe jo në të keqen tonë. Kështu që unë jam ngritur kundër djegjeve të librit të Fevziut dhe jam ngritur kundër akuzave që i bëhen për vjedhje, se ajo është poshtërsi, me qënë se këtu nuk ka vjedhje, ka vetëm të kesh në duar informacionin, dokumentin, si që kam unë, ai dokument mund tjetë falsë, mund tjetë jo falsë, unë nuk e di, po si që kam unë dokumenta që janë. Në fakt, akuzë lidhet me ditarin, me ditarin originalet e në rrëzës. Akuzë lidhet me ditarin, por sa do rjedhje të ditarit të ketë, nuk ka vjedhje. Mund të ketë rjedhje, por nuk ka vjedhje. Dhe në qovë se këtu shtrohet një çështje e tillë, unë e di shumë mirë se si ka rjedhur. Si ka rjedhur, në fakt. Atë nuk kam dashur ta them dhe e kam lënë që në qënë se këtu, në këtu bëhet, jo, se duhet përmënde emra. Dhe unë jam a i njeri që përmënde emra, se kundrejt problemit një qështje që i duhet shoqëris të analizohet, të vjet të fokusohet, të korrigjohet, detyrimisht i do të përmëndesh emrin. Unë i kam përmëndur gjitha ato emra aty, duke mos pasur asë një gjë personale me ta, po ata përfajsojnë një qëndrim. Ata praktikisht ngrien kundër kësaj çështje, dhe ai që ngrihet kundër kësaj çështje, i përket asaj çështje. Hyn ka në mënyrë tribale, në mënyrë nepotike, në mënyrë të drejtë për drejtë agjenturore, i përket asaj çështje. Në këtë drejtim, dua të them që duhen emrat ku është e domosdoshme. Atje ku s'është e domosdoshme, unë s'kam pse të marrë më qafë njerëz. Një nga akuzat e Nexhmia Hoxhës dhe familjes. Të cilën kam thënë që dua ta them në gjyq, po të bëhet gjyqi, i cili kam deklaruar që është farsë, është bluff. Ato po bluffojnë. Nuk ka gjyq, nuk mund të ketë gjyq. E keni fjalën për denoncimin që ka bërë Nexhmia Hoxha në prokurori? Po, nuk mund të ketë gjyq, nuk mund të zhvillohet gjyqi, çfarë do dosje është ajo të ketë përgatitur, se nuk ka vjedhje. Nuk ka vjedhje, ka rjedhje, dhe ajo këtë e di shumë mirë. Dhe po të vi puna që të bëhet gjyqi, në gjyqi do flasë, se nga ka rjedhur, dhe në gjyqi do t'i demaskoj... Dhe dalësh vetë dëshmitare, vullnetare? Kam qënë, a, në qëse më pranojnë, se me mjekimet që më kanë dhenë mu, mund të më nxjerrin të pavlefshme. Por unë jam e gatshme të flasë, dhe unë e di se nga dalin ato dokumenta, në qëse ato kanë... Pra, ju dini e gatshme të dëshmoni të gjyqin mes Nexhmia Hoxhës dhe Blendi Fevziut në lidhje me dokumenta. E kam deklaruar, sepse Nexhmia Hoxha një herë mirë duhet të kujdeset për veten e saj, që të bëj pleqërin e thellë e qetë, dhe të mos ketë grinta kaq të mëdha ekspansioni kundrejt shoqërisë, me kërkesat, me pretendimet, me botimet, boshe, në formë kartoline, në mbrojtje të Enver Hoxhës, në fakt, në goditje të figurës e ti, pra duhet të arri të kuptoj që erdi koha, 91 vjeqës si qësh, të bëj pleqërin e thellë në një formë aqë sa ajo mund të gjej pak dignitet për vetën e saj. Një nga akuzat që ka ngritur pak të më publikisht në Nexhmia Hoxha, ka qenë që janë vjedhur ditarët original, nuk ekzistojnë ditarët original dhe shumë e rratë. Në fakt, kush i ka ditarët original, kush i ka materialet original dhe qëfar ka Nexhmia Hoxha vetë? I kanë ato vetë. Originalet i kanë Nexhmia Hoxha? I kanë ato vetë. Po pse ata pastaj... është bluff, është një mënyrë... Shiko, Nexhmia Hoxha punon me skema, punon me alibira, punon me pista dytësore, nuk ka se si ta godas Blendin, dhe nuk e godet do të qofte dhe në ato dokumenta vrasje, jo vrasje si pas asaj, do me thënë, e tjera, por do ta shmangi vëmëndjen që ky autor është ka që i diskutushëm, si do me thënë, ta gjvleftsoj si autor, sepse aty ka një fakt flagrant që e godet drejt për së drejti i Nexhmien, më shumë se gjithë krimet e saj, dhe më shumë se gjithë krimet e Enver Hoxhës,
që Enver Hoxha është gjetur në shesh. Para se vdiste. Para. Jo, kur vdiq. Është gjetur në shesh. Të gjendet Enver Hoxha në tok. Enver Hoxha që monitorohej nga mjekët, nga infermieri personal dhe në mungesë të tyre, nga ajo vetë se njerës janë dhe edhe ajo ka pasur vigilencën e saj. Për mendimin tim, deri atere, kishte vigilencë absolute, nuk gjenja grua më të përkushtuar, po ka qenë false me sa del. Kështu që gjendet në tokë, kur atë duhet të ruante Nexhmi Hoxha. Se nuk mund të guxonte një mjek, nuk mund të guxonte një infermier të mos kishte vëmendje, kur Enver Hoxha të ketë të jetë dhe në gjendje dhe me ndjeshmëri normale, të përpiqet në grahmat e fundit, ajsa të bjerë në shesh. Në shëgjë, është i sakt Fevziu kur thotë që është gjetur në tokë? Po, kjo është i sakt, se unë jam interesuar dhe këtë trupin e Enver Hoxhës e kanë gjetur tre veta. E ka gjetur Isuf Kalo, e ka gjetur Ylli Popa dhe mjeku i ti, infermieri i ti personal, njeriu më pozitiv nga këta të tre. E kanë gjetur këta të tre. Sa kohë ka qenë Enveri në tokë? Kjo është një çështje pastaj, kjo është një çështje që hap një tjetër temë, shumë një tjetër diskutim. Diskutim, nuk është tjetër temë, po një diskutim më të holl akoma, se tamam në atë kohë, kur Enver Hoxha gjendet në shesh, neve Sokoli dhe unë ishim dërguar për në Vlorë, duke të e rëndë kjo kur them, dërguar në Kanada, dërguar në Vlorë, po atëre ne nuk i kuptonim, nuk e dinim. Dhe një natë për para, kemi ndënjur me Enverin, si që porim tani bashk, nuk fliste ishe në Karige me Rota, po ishë kryqenin sytë, kishe një qeret mirë, dhe në atë ko, në Vlorë kishin qënë dy qiftet e tjera, sa të arinin bashk, kurse me ne nuk flisnin, ne ishim delja e zeze familjes, nuk flisnin, dhe atë na do vinin ata, do ktheshin nga Vlora dhe Nexhmi Hoxha në sytë e Enver Hoxhës, thotë shkoni dhe ju në Vlorë të pushoni një natë, shkoni një natë, të çlodheni, se ne rinim, vigjilonim, vuanim në mënyrën tonë pranë Enverit. Dhe vërtet ashtu bëm me qënë se atë ditë na u duk babaj shumë mirë, dhe në mëngjes ikëm. Por është e të mërshme që në mbrëmjet asaj nate, a i është smurur dhe në datën 9, si që çuditërisht, 9 prill, çuditërisht edhe sot, a i mjeku i ti, një mjek tjetër, Ahmet Kamberi, ka dhënë për çudi, si koincidojnë datat, ka dhënë me faksimile kardiogramin e fundit, dhe më thënë atë të zemrës në përmjet goditjes elektronike. Po, me goditje elektronike, dhe më thënë pushimi, kriza kisha ardhë, zemra kisha pushuar, të fundit të Enver Hoxhës në orën 9:30 të mëngjesit, në datën 9 prill, mëngjes, kur ne të dy nisemi për në Vlorë, dhe nuk në ndalon njeri që të thotë shiko se baba i është smurë. Ka pas goditje? Vemi në Vlorë, kalojmë datën 9 dhe kërkojemi në të gdhirë të datës 10. Pra ju dyshoni për një përshpejtim të vdekjes? Nuk kam të drejt të them me goj, për të menduar mund të mendoj qëfar të dua, por që nga kanë hequr dhe të mos nga kenë në përkëm, në këto momente, kjo është e sigurt. Se këtë gjë nuk nga ndaloj Nexhmi Hoxha, nuk nga ndaloj dhe Isuf Kalo, i cili atëre ishte
në mënyrë speciale miku jon, mbase këtë kishte detyrë që të ishte miku i brendshëm, jo vetëm mjek, po saqërisht i Lilianës dhe i Sokolit. Dhe nuk na tha as ai që kishte premtuar që un do të të them kur Enveri të jetë afër atij momenti, meqense un kisha një vit që vuaja nga ankthi se si është sot, si është pastaj. Si është pastaj. Okay. Çfarë tjetër përveç ditarëve original që ju that që ruan në Xhmia Hoxha kanë nga materialet sekret ose materialet e tjera të Enver Hoxhës për cilat nuk dihet se ku janë sot? Po, ata kanë gjithçka për të nxjerrë atë që duan ata të nxjerrin. Dhe mohojnë gjithçka për atë që nuk duan të nxjerrin. Unë për shembull e di që përveç frenezisë së Ilirit për të botuar fillimisht një libër me anekdotat për familjen e Enverit, do me thënë dhe për Enver Hoxhën vetë, ku dinjitoze ishte vetëm mbrojtja e ti në burg, kur ai u burgos gjoja për një intervist, por në fakt u burgos se donte të merrte pushtetin me dhunë në përmjet vitit 97 të ngatruar me shumë gjëra, ashtu si që kishë premtuar Ramizalia që do marrin pushtetin me gjake dhe me ekur dhe kemi forcat të brëndshme dhe të jashme që në mbështesin, si që kishtë e thënë Ramizalia. Atere Iliri edhe ka shkruar dhe gjën më dinjitoze kishtë mbrojtje në burg, të cilën ja ka bërë Shaban Sinani. Tani këta vazhdojnë shkruajnë, në Xhmia Hoxha vazhdojnë shkruan, tani, me sa jam informuar, do të shkruaj Teuta një biografi të Enverit, si kundërvënje e Fevziut, Gjoja, me këshiltar, nasho e orgaqe, një kalemgji i tyre, më vjen keq e them këshu, se ndërkaqja i ka veprën e ti të plot, është monografi shkëlqyer e tjera me radhë, por që kjo punë kështu është. Ata shkruajnë çfarë duan, pra, si duan, dhe nuk shkruajnë... Një liber... Autobiografik për Enver Hoxhën si kundërvënë nda librit Fevziut. Ata libër autobiografik e kanë bërë si pas që ka shkruar vetë Enver Hoxha. Do më thënë, kanë seleksionuar që ka shkruar vetë Enver Hoxha për jetën e ti. Tani, si duket, kanë po bëjnë një libër me dokumenta autentike, me qënë se këto të Fevziut janë false, si që thonë ato, por është për të qarallin që këtë libër do ta bëjë Teuta e pashkolluar, Teuta e gjitha niveleve dhe Nasho Jorgaqi është pronë e saj. Në që kuptin? Përderisa pranon të bëhet kalemxhi i Teuta Hoxhës dhe nuk dhe po e kam. Okej. Okay. Zonja Hoxha, kohët e fundit janë botuar edhe dy fotografie. Këtu keni dalë ju me Sali Berishën? Dua të them kanë gjithçka. Kanë gjithçka, sa kanë dhe foto, kanë gjithçka dhe të tjera. Në varkë dhe në një oxhak, në një dhomë. Dua të them që kanë gjithçka, sa kanë edhe ato që janë. Ja fotografie. Jeni ju, Sokoli, Saliu? Kote fundit, ju jemi drejtuar, Sokoli është drejtuar drejtuzve të ati televizioni, që pa çka se luftojnë Sali Berishën dhe është punë e tyre dhe lëtbëjnë oponents apo opozitën, çka janë për të vlerësuar, por është edhe një abuzim i te i kaluar, se koa është shumë e gjatë, i te i kaluar ndaj nesh, për ndaj duhet të ndalen me metodat të tila. Në fakt, kush i kanë zjerë të fotografi? Këtë e kanë zjerë në Xhmia Hoxha dhe Teuta që është në Xhmia numër 2 e kam deklaruar unë. Se atë rol ka pasur. Nuk kanë dalë nga ju, se duke në sigur janë fotografit tuaj. Jo, absolutisht. Ajo është loja, sigur ka dalë nga ne. Po së mund të dalë nga ne, se ne nuk luftojmë. Fjala luftë është e ashpër, unë nuk luftoj. Unë përbalëm. Dhe nuk do ishte kjo metoda e për. Kjo është metoda e ullët. Kjo është metoda e ullët. Unë s'kam nevoj të përbalëm e Kryeministrin e Shqipërisë, në qovë se është nevoja, me fotografit të tila. Unë kam botuar ndo një fotografi me Ismail Kadaren, po a i ka ngacmuar personalisht, ka bërë një, ka qënë revanshist, ka qënë me pozita fashiste ndaj nesh, kur nga ka pasur miqë, kur ka qënë në këto pozita, si që është
Zoti Kryeministër sot dikur miku jon, por ama ka pasur dignitetin e tij që të mos përzihet, gjërat janë të ndara. Mori atë pozicion. Sa vjet, kush është e vërteta miqësisë tuaj? Sa vjet ka miqësi keni pasur me Zotin Berisha në atë kohë, mjek shumë i njohur në Tiranë? Nuk mund ta quaj me vite, se mbaj mend me vite, u kam pasur bashkëpunëtor të nderuar të revistës Shkenca dhe Jeta, e kam vlerësuar shumë në atë kohë. E kam vlerësuar për energjinë, vendosmërinë, erudicionin e tij, e kaq. Dhe ka qenë shumë lart me mua, siç unë isha me të dhe me çdo kryeredaktore e revistës Shkenca dhe Jeta. Unë kam qenë kryeredaktore e revistës Shkenca dhe Jeta në atë kohë. Dhe Zoti Berisha shkruante atëherë artikull shkencor. Po, ishte bashkëpunëtor shumë i mirë. Shumë i mirë, shumë i denj, shumë i ditur, shumë kompetent. Kaq. Dhe kjo ka qenë? Kjo ka qenë. Ka qenë një marrëdhënie intelektuale? Marrëdhënie intelektuale, po. Unë e vlerësonja, realisht e vlerësonja. Po, kjo misi që tha disa vjet që ju nuk e mbani mend sakt tani. Po se jo për Sali Berishën, po për asnjëri s'mund ta mbaj mend me vite. Jo, vetëm bëhet. Di që ishte. Shtohet vëmendje për shkak se sot është kryeministër, jo se. E, ishte një nga miqtë tan. Dhe kështu që nëse ju do kishit qëllim për të nxjerrë, mund të nxjerrni shumë respekt për gruan e tij. Kam shumë respekt për gruan e tij. Liri Berish. E kam njohur dhe me gjithë pozicionet e saj, ajo mbetet po ajo grua, po aq dinjitoze, po aq serioze, po aq s'ka pik vaniteti në atë grua, nëse do ta quanim për një moment gruan e parë. Do me thëmë pavarësisht nga që gruaja e parë është gruaja presidentit apo për jetëgjatësinë e saj në pushtet, siç ka Berisha kaq vite, ajo mbetet ajo grua që kam njohur atëherë, një pediatre e përkushtuar dhe punën ndaj misionit të saj për fëmijët, më duket që e bën me shpirt, nuk e bën formalisht. Ajo që po thua ishte që pra nëse ju do për shkak të kësaj miqësie, nëse ju do doni të ndiqni të rrugë për ta sulmuar sot kryeministrin, do mund të kishit foto të tjera apo gjëra të tjera? Kam foto të tjera dhe i kam ndaluar. Dhe ata njerëz më kanë dëgjuar. Në vitet 90, do më thënë, me njerë pas pluralizmit, me parlamentin e parë, kur kryetar ka qenë Haxhi Leshi. Skënder, jo, në vitet 90, kur kryetar ka qenë Skënder Gjinushi apo Kastrioti, po më duket në kohën e Skënder Gjinushit, më duket. PS-ja në përmjet elementve të saktuar, kishte fotografi të mijat, të Sali Berishës në shpinë tonë, në ditëlindjen tonë, dhe donin ta emetonin atë. Atë e kisha dhënë unë për kuriozitet, e kisha mikë dhe atë për kuriozitet, njeri u fletë, këshu. Dhe kur kam marrë vesh që i kanë dashur ta emetojnë, e kam kundështuar, se kam lejuar, dhe i kam thënë që këto nuk janë metodat e mija, nuk të lejoj ta, si që nuk do desha të kishte dalë kjo, ka dalë nga forcat të tjera të cilat mbajnë çdo gjë në ndorë, si e si ta vë në pozitë vështirë, si që do më kishin vën mua në pozitë vështirë, po të kisha ngecur diku, po nuk kam ngecur, dhe s'kanë çfarë të bëjnë dhe ju ngelet kjo foto për të më luftuar edhe mua përveç Sali Berishës. Ok, dy pyetje të fundit, ndoshta edhe për këtë pjesë, për pare se të mbrim tek pjesa e fundit e emisionit. Vitin e kaluar, Remi Zalia në moshën 86 vjeçare, u nda nga jeta. Ju keni qenë në varrimin e Remi Zalis, apo keni shprehur ngushëllime familjes? Jo, unë nuk kam qenë në varrimin e Remi Zalis, kisha pse asë mendova. Familjes nuk e kam ngushëlluar. Kam atë kujdes që përderi sa unë kam folur kaj shumë për atin e tyre, ata nuk mund të pranonin ngushëllimet e mija. Di që nuk kam bajtur në emisionin e Ilva Tares, gjë që e falenderoj sot publikisht që më ka ftuar, por nuk mund t'i venja, se nuk mund të flisja ato që unë i kam të theksuara, të evidentuara, i kam bindje, i jam përkushtuar, nuk mund të flisja
në kohën kur ai përsa ka vdekur. Do me thënë, në nderim të njeriut. Në nderim të njeriut në ikje, unë... Dhe një pyetje fundit, zonja Nexhmia Hoxha është 91 vjeç si shtatë ju, gjithsesi jeta ka ligjësitë e saj dhe njeriu ka dhe limitet e tij biologjike. Thatë keni 12 vjet që s'komunikoni, që nuk shkoni, në varrimin e Nexhmia Hoxhës do shkoni? Shiko, është një gjë që asë nuk e mendoj. Mendoj që do bëj atë që do ndjej në atë moment, kurse, di këtë gjë që nuk shkon sokoli, dhe problemi im është që nuk shkon sokoli ke e jëma. Thash, lidhja e gjakut edhe shpërfillet, se ka ngjarje të tilla në botë kur nëna për pozicione personale, raporte fare të vogla, nën e birë nuk pëlqen dhe rrin larg njëri tjetrit. Balzaku është i njohur në këtë pikë. Kështu që për mendimin tim, Sokoli duhet shkoj tek e jema, dhe ai nuk është në kundërshtim, por ai ka thënë që unë do shkoj, i ka thënë dhe asaj që unë do vi, por ama disa gjëra do t'i sqarojmë bashk. Ajo nuk pranon të flasë, ajo nuk pranon, ajo e do Sokolin që të vej dhe t'i gjunjëzohet, pra Sokoli t'jetë djali i nënshtruar si që ajo e ka rritur, si që ajo e ka mposhtur, si që ajo i ka detyruar fëmijët e saj, si që i ka mësuar njëri do jetë i pari, tjetra është e dyta vajza dhe Sokoli është hiqi. Me qënë se mori Lilianën është mëtej pastaj hiqi. Kështu që Sokoli deri mësot ndjehet i vrarë që ajo nuk e pranon të birin, ashtu si që është i biri, me mendimet e ti, me pretendimet e ti, dhe pastaj nëna mbetet nën dhe djali mbetet djali. Faleminderit, zonja Hoxha. Publicitet rikthehemi për minutat e fundit, ku do të flasim për 10 fakte që ndoshta ju nuk i dini nga jeta Liliana Hoxhës. Publicitet. Jemi rikthyer për minutat e fundit të emisionit me Liliana Hoxha në lidhje me librin e saj të sapo botuar, me librin e ri të saj, Pushtimi i Brendshëm, një libër voluminoz me rreth 600 faqe, ku ajo është rregull të thotë të vërtetën e saj në lidhje me zhvillimet në Shqipërinë komuniste, por jo vetëm. Zonja Hoxha, unë pa dinin tuaj jam munduar të hulumtoj dhe të mbledh 10 fakte që ndoshta shumë njerëz nuk i din, dikush tek tuk ose një rreth ndoshta i ngusht edhe i din, por jam i bindur për këtë, gjithsesi do mundohem ta provoj. Unë do ofroj fakte dhe nëse është e mundur, ndonjë koment të shkurtër për secilin prej tyre. Kush është Iliriana Shella? O, Zot. O, Zot, sa e vjetër është. Unë e di se që mosh kam, por ama, sigurisht kjo është shumë e vjetër, shumë e vjetër, por shumë e dashur. Iliriana Shella është Liliana Hoxha. Iliriana Shella është Liliana Hoxha. Liliana, sepse nga Iliriana më thirën me njerë Liliana dhe ashtu mbeti. Në fakt, ju në registrin e lindjes, në qëtë në registrin e lindjes, unë e kam Iliriana, se i matë donte djalë, dhe ja kishe vën, ja kishe para vën emrin Ilir, dhe pastaj... U ta dinte që kunatin du ta kishe me emrin Ilir. Po dhe Iliriana njësoj është, po shqyqyr që vajta Liliana edhe. Po, Iliriana mu rikësue sa po kam njojtur në Nexhmia Hoxhën, sepse tha, ti do që është Iliriana, se Liliana nuk shkon si emër. Ishte shumë moderne, ndoshta. Edhe ishe perëndimor, nuk e di, nuk e diskutoj, po. Edhe më ka dhe një liber kongresin e
një libër kongresit e Enver Hoxhës. Në takimin e parë, duket. Në takimin e parë, ku shkruante Ilirianës kështu. Unë ndjeva keq, por gjithmonë, domethënë ç'mund të thoshe sidomos në takimin e parë. Megjithatë nuk funksionoi, nuk më thiri dot Iliriana se mbetej Lili, siç më thriste im shoq dhe kaq. Kurse Shella është mbiemri im i vërtet, i paditur nga kush, meqense që kur u martova jam Liliana Hoxha, Shella e ka mbajtur im vlla, ai ka mbajtur mbiemrin e rënjës, kurse ime më dhe ima të njifen me mbiemrin Sotiri, Sotir quhet gjyshi im nga babai, zakon popullor ky për të trashëguar emrin e gjyshit. Po nga krajina ndryshme, trashëgojnë emrat e popullar për mbiemrin. Duket si mua më njohin me Sotirin historikisht në qoftë se duhet të më njohin në ligën e prindërve. Po mbiemri është Shella. Okej. Okay. Në fakt një pjesë e mirë e njerëzve që kanë pyetur, pothuajse 99% thonë që ju jeni nga Vlora, por unë e di që ju nuk jeni nga Vlora. Origjina ju e lartë është nga Voskopoe. Kjo është e vërtetë. Konfirmohet kjo? Kjo është e vërtetë. Origjina ime e largët është nga Voskopoja, por fatkeqësisht nuk dim shumë gjëra. Dim që jemi shpërngulur pas djegjes së saj dhe rënjët që atëre, domethënë nuk janë të deshifrueshme. Di që thash jemi nga Shellat, të shpërndar në Shqipërinë e Mesme, në Berat, por në Vlorë, diçka në Tiranë, ka një pjesë në Tiranë, dhe gjyshi im ka vajtur në Selenicë për të ishte shumë i aftë autodidakt i minjerave dhe ka qenë në Selenicë ku është praktikisht është shquar edhe italianët kur zaptuan Shqipërinë e kanë konsideruar kryeinxhinier të minjerës. Autodidakt. Por ama autodidakt me inteligjencë natyrale. Kjo është nga ana e. Sa duket duhet jeni larguar kur është djegur Voskopoja, që e përshkruan ai bukur edhe blushi. Ajo është. Se jetosh nishur. Ajo është e periudha. Ajo është u shpërbë qytetit. Domethënë dihet që rëndësia e qytetit. Që rënjët janë nga Voskopoja dhe zbritur pas djegjes së saj. Okej. Okay. Ju jeni mbes prifti dhe martoni në familjen më të famshme Hoxha. si rrin bash prifti dhe Hoxha. Se edhe veten veri në fakt ishte ka pas xhaxhajin Hoxh. Rrin paradoksalisht mirë, me hir ose me pa hir, sepse gjyshi juaj ka qenë në Novosel, në mos dhe u prit. Me hir apo pa hir, se këtu kam interes të tregoj jo për veten time, absolutisht. Gjithnjë në funksion të njohjes së shqiptarit, për çka ishte e shkruar dhe për çka është ka degraduar në do të thonë, duke zbritur poshtë. Unë pa u martuar me Sokolin, si shtash, në ato vite që jetoja ke Enver Hoxha, mua më vdes gjyshi prift, dhe i thash, ai është para vdekjes dhe do të njoj Sokolin, ja thash Enver Hoxhës. Dhe Enver Hoxha nuk foli dhe la Sokolin të vike prifti. U rëfyë? Nuk është për të rëfyer, si ishte për të rëfyer se gjyshi ishte duke vdekur. Enver Hoxha lejoi djalin. E lejoi djalin që të vi. Mbasi ishte ndaluar feja. Mbasi ishte ndaluar feja. Që të shkonte tek prifti. Të shkonte tek prifti. Edhe kjo thuhet për herë të parë, besoj. Po sigurisht. Thash, kam thënë çka është e domosdoshme të di shqiptari për veten e tij. Ajo që them unë, ti shërbej atij për veten e tij. Për veten time nuk kam folur. Okej. Okay. Se nuk dua të bëj atë figurë. Okay. Nuk është çështje personale. Okej. Okay. Një ëndër e ndaluar e shqiptarëve ka qenë bloku, po sigurisht kryeëndra e ndaluar ka qenë shtëpia e Enver Hoxhës. Ju keni qenë në shtëpinë e tij në moshën 16 vjeçare. Në natën e vitit 3, në 31 dhjetor 1967, ku në mos gabojmë në datën 1 janar 1968, jeni takuar për herë të parë me Enver Hoxhën. Në të gdhirë, do më thënë në 12, kur
shkëputen vitet, do më thënë, vjen tjetri nga, vjen i riu nga i vjetri. Dhe erdi Enveri për t'ju uruar, ishit shoqëri, ishit... Pa, ishte gjithë shoqëria e blokut, si që mblidheshin ata vit për vit, edhe vetëm unë isha pjesë e popullit me time motër të cilën e merja gjithmonë. Vetëm ju vinit nga jashtë blokut. Vetëm unë vinja nga jashtë blokut. Pjesë e asaj feste në blok. Ai më pa me shumë vëmendje dhe më ka parë me shumë vëmendje se unë vazhdova vit për vit deri në 72-shin kur pastaj tha do vish të jetosh kene. Po. Okej, po do vim aty. Nuk u zyrtarizua. Do vim aty. Nuk u zyrtarizua. Okej, na ju keni se se nuk e zyrtarizova unë, nuk e disha unë. Do ta shërim pak më vonë. Keni qenë 16 vjeç kur jeni dashuruar me Sokol Hoxhën. Në gjimnaz, jo vetëm kaq, por arrini të hyni edhe tek shtëpia e tij, të bëni natën e vitit të ri bashkë. Dashuruar, por jo i vendosur, i ikja dashurisë. Akoma nuk ishit? Jo, i ikja unë, nuk desha të bëhesha... Akoma si kisha thënë atë pon e fort? Jo, nuk desha të isha pjesëtare e blokut. Nuk keni dashur? Jo, nuk kam dashur. Asnjëherë. Okej. Ju jeni e para ndoshta që nga jashtë blokut dhe ndoshta nga të parët ato që quhen sot rëndom, po që janë në statusin e jetës, bashkëjetes. Pra, të jetosh në një kulm, në një shtëpi, në një dhomë, ndoshta në një krevat, me dikë, me cili nuk je celebruar akoma, nuk je fejuar akoma, nuk je martuar akoma, të paktën zyrtarisht. Është e vërtetë? Sigurisht. Si mund të ndodhi kjo në vitin 1972? Si ishte? Si ndodhi? Kam pasur kokë tjetër, prandaj dhe jam mjekuar. Çka ka bukur. Vetëm kështu mund ta them, nuk e di, ajo isha unë, ashtu mendonja unë, dhe ajo që isha unë ishte mbi gjithçka, sepse unë e desha shumë Enver Hoxhën, pa jo që unë isha, nuk i prishte punë Enver Hoxhës dhe popullit shqiptar. Okej. Ju jeni martuar në 24 mars 1974. Pa. Me Sokol Hoxhën, djalin e dytë të Enver Hoxhës. Jam martuar atyre kur e pash që... Nuk ishte kjo e veçanta. Kur e pash që... Kam thënë që do themi i gjërët veçanta. S'kishte gjithë tjetër. Do më thënë... Kote kisha. Kote kisha se ishte e rrethuar dërzovë. U dërzova. U dërzova më në fund. Dhe në 24 mars 1974, u zyrtarizua, bë dasman. Sokoli ishte djali dytë. Ju jeni martuar për para i lirit. Edhe kjo e rallë në Shqipëri, se nuk para ndodhte aq më tepër me familjet me tradita, por jo vetëm. Po thuaj se shqiptarët e kanë pas të që nuk e tejkalojnë vllai i vogël, vllain e madh, apo... Erall se e donte Enver Hoxha sa më shpejt martesën time me Sokoli. Kaq. E donte sa më shpejt. Bile ishte vonë, edhe aq, sa i e donte për prapë usmur, pësoj, du më thëmë pëson të ato kurbat ullje ngritje, dhe në martesën tonë ka qenë pak sa ismur, për e donte me do e mos. Okej. Sigurisht që ti ishe nuse në shpinë e Enver Hoxhës, në periudën e Enver Hoxhës, në kulmin e pushtetit të ti, nuk është e letë. Por, ju ndoshta njeni e vetëmja nuse në botë ose të paktën në Shqipëri. Këtë të thejmë e siguri që nuk i keni thënë vjerit babi ose baba, si që thonin e po thonë nuse të kësa kohë për vjerit, për letësi dhe komunikimi të përdiqëm në familje, dhe asë vjerës, në gjmija Hoxhës, nënë ose nëna, por jeni drejtuar me ju. Më dhënë, si që mund të drejtojë se cili nga ne, Enver Hoxhës, në takojë ju, shoku Enver, për shumë, edhe ju jeni drejtuar me ju. Ashtë të vërtet kjo dhe si mund të funksionojë kjo gjë, kur je brënda një shpije në intimitet, në këtë mardhënje dhe ndërko, vetëm kjo nuk ndryshon, ju. Në qëmija të detyronte që të mos i thoshje mama dhe t'i thoshje ju. Ishte, do më thëmë, një gjë e... Kam qef të inkuadrot kjo foto. Ku e keni gjetur? Ku
e keni gjetur? Jo, shifoll është shumë e veçantë. E pra, është dhe për të ardhur keq, se në atë kohë... Gati duke si puthje në buzë, nga pozicioni i atit që ka bërë shkrepje. Ke bërë një provokim të shëmtuar. Ky është provokim i shëmtuar. Nësë është provokim? Por është perceptim? Jo, s'është, nuk është asë perceptim. Është për të ardhur keq, se në atë kohë, ai ka qenë në karige me rota, është vetëm 9 ditë para se të vdes, dhe në atë kohë, dhe shumë për para, nuk e puthë të njeri. Ka qenë nga puthjet e rralla. Dhe ishit e privilegjuar, sepse je... Më vinte ta puthja. Dhe që ju lejohej ta bënit. Më lejoj po, naturisht, sepse pse të pengohesha. Ok, në gjmine kuptova. Por unë ngre si çështje pse nuk e puthe njeri. Pse? Pse? Ishin të caktuara gjërat, në ikje, në ardhje, ishte çështje interesa, s'kishte çështje sentimentesh. E kuptova. Në gjmien që nuk i thonit nëna o nëna, e kuptojmë. Ajo është e vdekur. Ajo është e vdekur. Po, Enverit, pse kur ju keni pasur një marrëdhënie shumë speciale? Au. Një moment... Edhe kjo e interesante. Shumë interesante, po duhet thënë që është i vetmi moment... Sa vjeç keni qenë tu? Këtu është 30 vjetori im. Enver Hoxha ka qenë shumë i gëzuar. Kam një fotografi ekstremisht të bukur me Enver Hoxhën. Për para Enver Hoxhës, në sytë e ti, kam dalë këtu me zonjën e gjmije, edhe ajo më ka kapur për dore, po mbi dorën e saj, unë kam vëntimen nga fatë lumëturia që ajo po më gëzonte një dit të jetës time, në sytë e Enver Hoxhës. Po duhet këtë qenë një dit e veçantë për ju. Një vetëm si ishte 30 vjetori. Për balë keni pas Enver Hoxhën. Jo, është ditë e veçantë që Nexhmi Hoxha më ka përdore. Është nga të rallat? E vetëmja. Dhe... E fundit. Oke, po Enverit, pse i thonit ju? Se nuk e kuptova. A, nuk mund t'i thosh janë ndryshe sa ishte Enver Hoxha. Dhe unë e kam puthur si Enver Hoxha. Dhe du t'a puthja si Enver Hoxha. Ndërkaq, është e te për të them që unë si natyrë i kam dashur plejt. Plejt janë një pasuri shumë e madhe që njerëzit nuk e kuptojnë. Është i vogël ai njeri që nuk e vlerëson një plak, grua apo burr. Dhe plejt unë i adhuroja. Kam historira shumë për plejt që një ditë mund t'i them si e kam dashur këtë, si e kam dashur atë. Kështu që Enver Hoxha, se nuk dhe e mbarosh me këtë libër historinë. A ishte Enver Hoxha, a ishte Enver Hoxha. Se në atë kohë është krejtësisht i pafuqishëm, a i vetëm duhet për këdhelu. Oke, dhe kjo është kuptueshme për pozitat që ishit ju. Dhe këtu nuk jam as për momenti, se momenti si ceremoni është një moment tjetër. Unë jam kalimtare, me roba shtëpije, e pa kreur, kaloj aty dhe përfitoj nga rasti që e puth, e puth për e sapin tim. Se më ka marrë a i në fotografi, i adi shumë për nderë. Dhe nuk më ka marrë Sulo Gradeci, po më ka marrë një djalë jesh zakonisht i mirë, që quhet Dashamir Andoni. Oke, e përshëndesim nëse jeton. Pa tjetër. Oke, një fakt tjetër është që ju keni dashur të studioni dhe të diplomoni për fizikë bërthamore. Po, ajo ishte, në fakt ishte gabim, por unë e desha për sfid, sepse isha prirur në këto letërsirat e në këto ku më kanë, do më thënë, nëzitu shumë edhe pedagogët e letërsis, që mos më e si do bësh gabim. Por unë letërsin e ndjeja në gjak dhe nuk dinja atere që njeri u duhet bëja të që ndjeja në gjak, kështu që kërko një sfida dhe desha fizikë bërthamore. Isha shumë e mirë edhe në matematikë. Nuk e bëra se në takimin e parë me Nexhmi Hoxhën, tha nuk të shkosh në fizikë bërthamore, po. Që ditën e parë, më ndroj emrin në Iliriana dhe më tha që do bësh fizikë të përgjishme, 4 vjeçare, do dalësh mësuse, dhe pasaj, kur dola mësuse,
Me qënëse i desha nëzënsit shumë, donin shumë dhe prindrit e tyre, pra isha shumë populore, shumë populore, moqë edhe nga arsimi. Shuan në institut? Më shuan ke instituti, ku më njojti me një shoqe, që ishte vegla e saj, dhe këshu vazhdon, vazhdon pasaj zinxhiri, halk pas halke, ke njerëzit nën kontrol të nëxhmies. Okej, okay. Kishte filluar kontroli? Kontroli, pa. Okej. Okay. Një fakt tjetër që këtë e din të gjithë në fakt, por që keni qenë i pari person nga brenda blokut që keni folur dhe keni hedhur dritë mbi atë çfarë kishte ndodhur në blok, jo në mënyrë fantasmografike ose në mënyrë publicistike, por me dëshmi autentike të dorës parë, si dëshmitare e dorës parë që ishit vetë. Po se unë i mendoj dokument këto, përderisa unë nuk gënjej. Përderisa s'ka dal njëri që ta thot që gënjej, përderisa njëri që të kundështoj hapur, përveç se të shaj nga inati, apo nga interesat tjera, që tham, nga po interesat agjenturore, tek e fundit, të kundështoj anash, po drejt për së drejti njëri s'mund të thot që gënjej, përderisa nuk gënjej, dhe një dëshmi është dokument. Okej, okay. Por kjo e fundit, besoj se jo shumë vete din. Liliana Hoxha është i pari person në Shqipëri që ka marrë një çek pagese nga Google, nga motori më i madh i kërkimit të internetit në botë, për shkak të numrit të lartë të klikimeve të artikujve dhe temrit tuaj në internet. Madje, fotokopjen e kësa e shkrese keni botuar në këtë libër? Po, e kam botuar, nuk është vanitet, sësa e kam botuar e detyruar me qënë se njërës të caktuar në media e kanë quajtur gënjeshtër. Për këte e kam botuar. Bëhet fjalë për sa milion klikime? Nuk jam interesuar në fakt. As parat nuk i tregoni që keni marrë? Parat nuk tregon, po... As kur vin nga Google-i? Jo, di që kam pyetur një person, i cili ka bërë një peticion, ka qenë antari peticionit të Lubonjës, që njërës të familjarët e Enver Hoxhës, që i bie për mua, nuk duhet të flasin, nuk duhet të dali në media, Remzilanit konkretisht, me qënë se unë emrat si kam kursuar aty, dhe e kam shkruar aty, i kam thënë, këtë gjë nuk e kam shkruar, i kam thënë Remzilanit, që do me thënë të vi një çek nga Google? A ngeli pa gojë dhe iku. Se vërtet nuk e dinja se që do me thënë. Atëre kuptova që jam njeriu i parë, shpresoj të vazhdojnë të tjerë. Po, besoj dhe shpresoj gjithashtu dhe besoj dhe shpresoj që edhe kjo intervjuë si do hidhet gjithashtu në internet, të klikohet dhe të shtoj akoma më tepër klikime dhe mbase të vjen një çek i dytë. Ah, jo, mua do më kënaqte vetëm kjo që kësaj radhe kam folur me Alfred Pezën dhe çuditërisht jam ndjerë shumë mirë. Përveç këti libri, a do shkruaj Liliana Hoxha kujtimet e jetës saj, jetën e saj? Se këtu keni shkruar për tjerët. Aty kam shkruar për tjerët. Do shkruaj për jetën time në qovë se do të shofë që jam në gjëndje jam në gjëndje të japa të madhen e jetës time, atë të fortën e jetës time, atë të fatit jashtë zakonshëm të jetës time, pa çka që ishte edhe dramatik. Falenderoj dhe shpresoj dhe uroj që kur ky libër të dalë, por jo vetëm ky libër, të jemi sërish bashkë, sepse edhe unë jam ndjerë shumë mirë sot. Falenderoj Frejush. Faleminderit nderuar teleshikues, natë mirë dhe miropafshim.